Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, miq të emisionit Shtypi ditës dhe ju, takohemi edhe sot së bashku në ekranin e Report Televizion si çdo ditë tjetër në këtë transmetim 2 orësh të drejt për drejt për të përcjellë tek ju fillimisht titujt kryesor të gazetave dhe më pas në pjesën e telefonatave, pra edhe një temë interesante ku sot në fakt do flasim për një çështje e cila besoj se prek të gjithë ju në të gjitha zonat që po na ndiqni. Gjithsesi nuk do e zbulojmë deri pas përfundimit të gazetave, nisim me të përditshmet, e para është shqiptarja.com që hapet me kryeartikullin. Pjesa e dytë e ekskluzive së rrëfimi i parë pas 16 vitesh, Zylfie Haklaj e vërteta e vrasjes së Azem Hajdarit. Pjesa e dytë e rrëfimit të motrës së shkëlqim, Halil Ylli dhe Fatmir Haklajt. Roli i vëllezërve Haxhia në vrasjen e Azemit, pse u vra Fatmir Haklaj me urdhër të Sali Berishës. Muhamet Veliu dhe Elton Qyno sjellin në faqen 2 dhe 3 materialin e plot. Ndërsa në foto shohim edhe një foto ekskluzive pra të Zylfie Haklajt siguruar nga shqiptarja.com. Vendimi i qeverisë si do të merre pronësia për objektet e ndërtuara para 1991-shit, Aluizni do të legalizojë ndërtesat e ndërtuara para 1991. Procedura se do bëhet aplikimi dhe sa tokë mund të përfitohet në faqen 6 vjen i plot materiali. Legalizimet nis në Agjencinë e Pronave pranimi i kërkesave për kompensim, pronarët që preken nga ndërtimet pa leje, sipas listës së vendimit të Këshillit të Ministrave të 11 korrikut, në faqen 17 vjen i plot materiali. Dhe shojmë së bashku të tjerë tituj në brendësi të kësaj gazete, pra pikërisht pjesa DSK në Report Televizion, Hektor Sejko, hetuesi i babait më kaloi para, kisha armë, por nuk mendova hakmarrjen, pra thuhet në faqe 12, 13 dhe 14. Enigma Taho Sejko, 58 vjet, dilema e vërteta në arkivat sekrete. Hektor Sejko zbulon dokumentet si është manipuluar procesi gjyqësor dhe hetimor. Admirina Peçi sjell materialin. Takim me presidentja kroate, shqiptarët miqtan në kohë të vështira. Ilir Meta duke pritur dje homologen kroate Kolinda Grabar-Kitarović. Edhe një shkrim tjetër para se të ndahemi te kjo e përditshme, integrimi i Kosovës, Këshilli Evropian, dritë jeshile për liberalizimin e vizave kosovarëve në faqen 10 të kësaj gazete. Ishin këto shkrimet e të përditshme shqiptarja.com, shikues të nderuar, do e lëm pas për të parë faqen e parë të gazetës Panorama që sot hapet me kryeartikullin, si merret tapia, vendimi i ri, legalizim për shtëpit para 1991-shit. Qeveria përfshin në legalizim edhe ndërtimet para 10 gushtit 1991, procedura që duhet ndjekur nga familjet dhe kur merret tapia për tokën e zënë në faqen 8. Presidenti Meta pret homologen kroate Kitarović, partneritet strategjik me Kroacin. Meta, qeveria dhe opozita të bashkëpunojnë për reformën. Në faqen 7 shihet edhe një foto pra e Metës me homologen kroate gjatë pritjes së dieshme. Teatri Plasari, monument historik mes demokracisë dhe totalitarizmit. Studiuesi kontrat pro teatr e opozitës në faqen 2. Pasuria dhe loja me kredin e but rrezikon gjyqtarin e apelit Ervin Metalla në faqen 4 dhe 5, integrimi zëvendës kryeministra Mesi në organizatën e Kombeve të Bashkuara prezanton agenda 2030 të zhvillimit në faqen 6. Ju rrëfej takimin e fundit me Xhevdet Mustafën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çmë tha para se të nisej drejt Shqipërisë. Intervista flet Kujtim Kallaxhi, njëri nga të arrestuarit me anije nga Himara në 71-shin, ku e mësova për vrasjen e tij, ndërsa në foton shohim edhe Xhevdet Mustafën me 2 mikesha në faqen 18 dhe 19. Opinionet dhe editorialet i shohim së bashku në të djathtë, politik me fakte publike apo me informacione të rezervuara nga Preç Zogaj në faqen 15. Përgjigje Kujtim Çashkut nga Ilir Demaliaj në faqen 14 dhe Boe Shqipëri drejt forcimit të administrimit të kufirit nga Dimitris Avramopoulos në faqen 15. Luftar Paja tregon për Ilia Tërpinin si rrezikoi Teguna për mbi tela në faqen 16 dhe 17 flet aktori i shquar.
Të ishin edhe shkrimet e pasqyruara në faqen e parë të gazetës Panorama për këtë ditë të enjte të datës 19 korrik 2018, e lëm pas këtë gazetë për të shkuar tek e përditshmja Mapo, që hapet me krye artikullin "Shembja ja si do vendos për teatrin, Partia Demokratike, qeveria u tërhoq", pra flet Meta. Majoranca lajmëroi dje mbylljen e punimeve të kuvendit me 23 korrik, ndërkohë që presidenti ka kohë për ligjin e shembjes së teatrit deri më 30 korrik. A e shtyn kjo zbatimin e ligjit për në vjesht, apo socialistët do të mblidhen për dekretin në sesion të jashtëzakonshëm në faqen 3. Vetingu shkarkohet Zeneli, konfirmohen Sevdari dhe Kosova. Në faqen 4 i gjeni materialet, ndërsa më tej Kosova merr rekomandimin pozitiv për liberalizimin e vizave në faqen 2. Më tej keni mundësi të lexoni. Grupet kriminale shqiptare të trafikut të kanabisit janë fuqizuar. Në faqen 4 vjen raporti italian i detajuar. Trump kundër traktateve të NATO-s, shqiptarët mund të ndezin luftë botërore. Në një intervistë për Fox News, shefi i shtëpisë së bardhë kritikoi jo vetëm aleatët që ja kanë lënë Shteteve të Bashkuara gjithë barrën e shpenzimeve për mbrojtjen, por edhe traktatet që i konsideron të padrejta. Shqiptarët janë njerëz shumë të fortë dhe shumë agresiv, ata mund të nevrikosen dhe urime. Jemi në luftën e tretë botërore, ka thënë Trump në këtë bised rreth traktateve të NATO. Suplementi Mapo Sport, statistikat interesante të vendosura në Rusi 2018, flitet për Kupën e Botës, ndërsa Champions League, Kukës pragmatist në Malt, cungu shkruan sërish emrin në histori. Nga faqa 9 deri në faqen 11 i gjeni të pasqyruara të gjitha këto shkrime, shohim edhe disa materiale të tjera. Presidentja kroate, Shqipëria miku ynë kur miqt ishin të pakt. Presidenti Ilir Meta ka pritur në një ceremoni zyrtare homologën e tij kroate Kolinda Grabar-Kitarović, e cila ndodhej në një vizitë dyditore në vendin tonë. Në faqen 5 e gjeni materialin. Ndërkohë me këtë shkrime ndahemi edhe nga e përditshmja Mapo, gjithçka e pasqyruar në faqen e saj të parë për ditën e sotme përfundon këtu dhe do të shkojmë tek gazeta Dita. Drama e arsimit, titulli kryesor, nga Arlin Qori, analizë mbi arsimin e djathtë të një qeverie të majtë. A do të jetë ardhmja vazhdim i së tashme son të shëmtuar? Debati në Dita pas ekonomisë, analiza e situatës në arsim. Pse sot, më shumë se sa pushuesit e huaj, duhet i friksohemi pushtuesve vendas, kësaj oligarkie pasanikësh dhe pushtetarësh që po zaptojnë të gjitha burimet ekonomike dhe ne kanë zhveshur nga të drejtat shoqërore. Pse ata nxjerrin fitime për rënimit të arsimit publik, pse të jesh i varfër sot në Shqipëri është një mallkim i shumë fisht dhe pse studentët e kanë shtetin kundër. Intervistoi Entela Resuli në faqet 2 dhe 3. Rubrika me vargje, jam i majtë sot e 100 vjet, edhe PS ndua në pushtet nga Arben Duka. Analiza, vrasjet pa emër në Tropoj dhe nevoja për një rigjykim të tyre nga Mirobaze në faqen 5. Replika, problemi me Mustafa Nanon nuk është pse mendojmë ndryshe nga Bardhul Mahmuti në faqen 7. Gara për universitetin, si ndryshojnë pikët e fituesit të fundit të pranuar vjet në çdo deg, formula se si përzillni degët ku keni më shumë shanse për qenë fitues në garën e këtij viti në faqen 12. Ndërkohë, në brendësi, dita e veteranit, ata që i dhanë dinjitet Shqipërisë dhe bisedë me Mojko Mzeqon për parabolat e ankthit në faqen 14 nga Fatmir Minguli dhe Sevo Tarifa. Kjo ishte e faqa e pare gazetës Dita për këtë të enjtë. Do të shkojmë tek e përditshmja Koha Jon që hapet me krye artikullin. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkrin edhe gjykatën e lartë. Njerëz jini me sytë hapur. Kryeministri Edi Rama po i merr të gjitha pushtetet. Pushtetin ekzekutive ka, pushtetin e media se ka futur në kazanin e tij. Pushtetin parlamentar e mban në thundër, pushtetin ekonomik krejt për vete, tani po merr edhe pushtetin e drejtësisë. Orator dhe mjeshtër i fjalës, ai mbetet me ndërkombëtarët të luan bukur, por me sa duket i Saidi Ismir në faqen 3 është ky krye artikull i gazetës Koha Jon. Artistët teatr të ri mbi themelet e të vjetrit, tradita historike në shpirtin e kombit dhe në çdo pore të të riut teatr. Flasin artistët Luftar Paja, Neritan Liçaj, Artan Imami, Laret Vasili, Erion Isaj dhe Gazment Paja.
Bërin në Shqipëri presidentja kroate Kitarović, e ftuara e presidentit Meta. E shohim së bashku në këtë foto pra takimin e organizuar ditën e djeshme gjatë vizitës në Tiranë. Analizë, kryeministri në prangat e kazinove dhe lotove sportive nga Andi Bushati në faqen 10. Ishte e përditshmja koha jonë dhe titujt kryesor të saj për këtë ditë të sotme. Do të shkojmë tek gazeta Shekulli që hapet me kryertikullin "Zhbllokohen legalizimet shtypi për 5.000 pallate të vjetra". Vendim për të pajisur me certifikata banesat e ngritura para vitit 1991 preken 3 kategori ndërtesash, ndërsa aplikohen 2 tarifa sipas sipërfaqes nga Neritan Gjergo në faqen 12 dhe 13 për të gjithë të interesuarit. Intervista e plot, Trump, vendet që nuk paguhen për NATO janë mashtruese. Presidenti i SBA-s shpjegon detyrimin për mbrojtjen e çdo antarit të NATO-s, malazezët janë agresiv, mund të nisë lufta në faqen 6 dhe 7. Gjidhemi në krye, takimi me Metën, presidentja kroate pastroni detin është kusht për në Bashkimin Evropian në faqen 6. Intervista, të rinjt bashkohen me vizionin e zgjidhjes, Shqipëria bëhet. Flet Ermelinda Lupi, kryetarja e Forumit Rinor të Zgjidhjes, thirrja që të rinjt të mos e braktisin vendin, por të shëmbin pushtetin e vjetër në faqen 10 dhe 11. Vetingu pasuria rrezikon gjyqtarin Ervin Metalla dhe prokurorin Arben Nela në faqen 14. Trimarrëveshje me Greqin, pakt për piramidat, dosja bisedimeve të Greqisë me Shqipërinë ka 1.000 faqe, Bushati, negociatat nuk kanë përfunduar në faqen 4 dhe 5. Shkodër, vrasja e Hermes Beqirit, autori tërhiqet, mohon thënjet në polici në faqen 14 dhe 15. Lëm pas edhe gazetën Shekulli me titujt kryesor të saj për të shkuar tek e përditshmja sot që hapet me kryertikullin "Shpërthen sherri qeveri presidentës për çështjen e detit, Meta refuzon të takojë Bushatin dhe kundërshton Veliajn, kërkon pazare me kryeministrin në faqen 2 dhe 3. Bushati zbart të vërtetën e negociatave me Greqinë, po diskutojnë për 3 çështje, presim autorizim të dytë nga Ilir Meta, thuhet në brendësi. Skadona fati hetimor për Qez, Romeo Kara, padronët e Nuel Kalajt po dridhen, Lalla bllokoi qëllimisht dëshminë e tij, Berisha do t'i jap llogari në faqen 5. CIA zbardh lëvizjet e shqiptarëve në emigracion, ja kontaktet e Xhafer Devës me Zogun dhe si Vërlaci, Koliqi dhe Kupi tentuan grupim me vete kundër Hoxhës në faqen 12 dhe 13. Nis kompensimi financiar për tokat e zëna nga ndërtimet informale, lista me 800 pronarët përfitues, materiali që vjen në faqen 10 për të gjithë interesuarit të numrit të sotëm të gazetës Sot. Spitali Amerikan paditet në prokurori, zaptoi territorin e ushtarakut, ja abuzimet me kontratat në faqen 7. Edi Rama paralajmëron punonjësit, kush nuk zbaton detyrat do ndëshkohet dhe denigrohet publikisht. Do vëm në lëvizje prokurorin në faqen 8. Skandalet e KLD-s zbulohet si ka ndryshuar pasuria e inspektorëve të ardhur nga mbi 8 institucione, kanë dhënë mësim edhe tek Kristali në faqen 6. Afron ngritja e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë, 10 kandidat kalojnë me sukses vetingun, prokurori Nela probleme të shumta me pasurinë në faqen 4. Ndryshojnë procedurat e kalimit të pronësisë për banesat e ndërtuara deri më 1991 dhe trojet, ja cilat do të jenë pagesat dhe afatet në faqen 11. Komentet dhe analizat i gjenit pozicionuara sot në faqet 16 dhe 17, Besi Bekteshi, drejtësia e vetmja që rregullon sistemin e shkatruar nga politika. Fatos Çoçoli, sikur të mos ndërhynte Banka e Shqipërisë dhe Bardhyl Bejko, kryemadhi i sqaron ca të vërteta komisionerit Han. Me opinionet dhe editorialet ndajemi edhe nga Gazeta Sot të shikues të nderuar për të shkuar tashmë tek faqja e parë e të përditshmes tema që hapet me këtë kryertikull për ditën e sotme. Supermeni i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjorit i rrezikohen milionat dhe luksi, vetingu mund të pres kokën e kryegjyqtarit në faqen 4 dhe 5, ndërsa në foto shohim edhe kryetarin e gjykatës së lartë, pra Xhezair Zaganjori. Fshehja e pasurisë i rrezikon karrierën prokurorit Arben Nela në faqen 3.
Antena brenda familjes, Këshilli Bashkiak i Beratit bën publike arsyet për titullin qytetar nderi për kolindën në Brendësi. Piruetat me një kredit but dhe pasuria të vëllait rrezikon gjyqtarin me nallan, faqen 6 dhe 7, gjithçka në kuadër të ligjit të vettingut, ndërsa në fund shohim Piro Lutaj i përgjigjet çupës Partisë Demokratike, Pjerin Dreu, o partia e llapaqenëve dhe ignorantëve, çaj keni këto fantazi në faqen 5. Cilat janë 3 kartmonellat shqiptare më të ralla dhe më të kërkuara në tregun e koleksionistëve e që sot kushtojnë $100 në faqen 10. 1949, tipullsyt nga burgu Gjirokastrës zbulohet kartolina e rallë e njërit nga të burgosurit në tregun e antikaureve në faqen 11. Merobazë si shkrimin vrasjet pa emër në Tropoj dhe nevoja për një rigjykim special të tyre në faqen 8. Enver Robelli, ajo që mbarti dhimbjen me dinjitet, po në faqen 8. Alma Nikoli nuk është turp me shku me autobus në dërmi, në faqen 9. Dhe Andi Bushati, Republika Kazino, çfarë jep fund marrëzisë së Ramës, në faqen po 9. Ishte kjo faqja e parë e gazetës Tema, shikues të nderuar, do ta lëm pas edhe këtë përditshme për të shkuar tek Telegraf që sot hapet me krye artikullin ja si funksionon skema e pastrimit të parave me call center. AMF, krimi ekonomik, drejtoria e pastrimit paras, tatimet, prokuroria dhe shish kanë nisur hetimet dhe verifikimet për instrumentet mashtruese të call center. Mediat e huaja, Shqipëria, inkubador për skemat e pastrimit parave, rrezikjet e operimit pa kontroll dhe kurthi i bonuseve. Pastrimi parave duke luajtur me kartën e punësimit, gropa fiskale dhe si i rregulloi me ligj Bashkimi Evropian në faqen 6 dhe 7. Presidenti i Kroacisë në Tiranë, presidenti Meta, Kroacia ka qenë dhe mbetet mbështetësja e fortë e hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Kolinda Kitarović u jemi mirënjohës shqiptarëve që luftuan për lirinë e vendit tim në faqen 2. Pa depolitizim të KQZ-s nuk ka zgjedhje të ndershme, flet profesor doktor Krista Qkume, në reformën e re zgjedhore duhet të ndërtohet administratë zgjedhore larg ndikimit partijak. Të ndryshohet sistemi zgjedhor, komisionierët e votave të mos emrohen nga shteti pra në faqen 4 dhe 5. Opinion dhe koment misia shqiptaro-kroate nga Frank Shkreli, ish drejtor i VOA-s për Euroazin, dhe kuvendet e Poçemit në Mallakastër, profesor dr. Bernard Zotaj dhe dr. Zinin Goxha i sjellin në faqen 16 shkrimin. Ishte e përditshmja Telegraf dhe titujt e saj kryesor të pasuruar në faqen e parë. Shkojmë tani tek e përditshmja Ballkan që hapet me krye artikullin Kompensimi financiar i pronarëve të hënën nis pranimi i kërkesave. Dokumentacioni që duhet paraqitet nga subjektet përfituese dhe kush ka të drejtë të riaplikojë. Fondi i legalizimeve, pagesat për të prekurit nga ndërtimet pa leje në brendësi të kësaj gazete. Dokumentacionin që duhet paraqitet nga subjektet përfituese dhe kush ka të drejtë të riaplikojë pra, është ky materiali, ndërsa presidenti Trump, shqiptarët të fortë dhe agresiv mund të ndezin luftën e tretë botërore në faqen 2. Bushati sqaron piramidat, 3 draft marrëveshje me diskutim me Greqinë, bashkëqeverisja, Rama ndëshkim punonjësve që zvarrisin problemet në faqen 3. Në krizë gjykata e lartë shkarkohet Ertan Zaneli, konfirmohen Kosova dhe Sevdari në faqen 4, ndërsa klubi i Ballkanit si duan pushimet nga Lutfi Dervishi në faqen 9. Lejet e ndërtimit, zbardhet procedura për korrigjimet, ja kush do të ketë akses në faqen 7, ndërsa viti akademik 2018-2019 zbardhen tarifat për të gjitha universitetet publike në vend në faqet 12. Sali Bollati, masakra e madhe, rrëfimi i ralli Kostandina Karabelas nga Paramithja. Shohim edhe opinionet, prostitucion fiskal nga Klodian Tomori në faqen 10,
Merreni pak më shtruar budallallëkun me hotelin e Durrësit nga Enver Robelli dhe a mjaftojnë 50 vite që Ballkani Perëndimor të arrijë nivelin e jetesës së Bashkimit Evropian nga Maksim Sinemati në faqen 13. Dajemi edhe nga Gazeta Ballkan për të shkuar tek një tjetër e përditshme, ralla e Gazetës Shëndeti për të marrë disa këshilla pra të nevojshme shëndetësore. Prostata lëmshi me ilaçet, po mbushen i kot me mjekime, ilaçet e gabuara për prostatën. Profesor Dr. Kim Drasa, pacientët janë në gjendje kritike nga mjekimi jo profesional. Ka ardhur koha që burrat me çrregullime urinare të mos mendojnë se i kanë nga prostata, handikapi i mjekëve në urgjencë që i çon burrat në operacion në brendësi. Doktor Manjola Çarçani, endokrinologe, si menaxhohet diabeti në plazh, ushqimi para notit dhe gafa me lëngjet në faqen 3. Dietologja Anila Kalleshi, migrena, me këto ushqime mund të shmangni edhe ilaçet, varicet, kura bimore, damarët e zmalluar, receta për vajin kurativ nga Dafina në faqen 23. Hemoroidet, rregullat për të mos i dështuar terapit, Dr. Viktor Qereshniku sjell materialin në faqen 9, ndërkohë kocka e dalë në gishtin e këmbës, 10 kurat e shtëpisë që heqin deformimin në faqen 19. Me të përditshmet të shëndeti shikues nderuar, ndahemi pra edhe nga të përditshmet e politike dhe jo vetëm për të shkuar tek Panorama Sport, e cila është e përditshmja e fundit për sot, pra e përditshme sportive. Partizani do përmbysjen, Gega kam frikë arbitrin. Liga e Evropës, trajneri të kuqve Maribori në presion, besoj të kualifikimi, Demat me 100 tifoz në Sloveni do të gjykoj një fotograf në faqen 2 dhe 3. Fantazisti, takimi me Maradonën, Bakaj ja për çfarë më habiti në faqen 6. Zemaria, Tirana për titull, pres 2 sulmues, intervista vjen e plot në faqen 8, ndërsa shohim edhe disa shkrime nga futbolli evropian. Misoria, Lenjani mund t'Interin, alarm për Nainggolan në faqen 15. Juventus sakrifikohet Pjanic, sulm total për Pogba në faqen 14 dhe Bonucci një hap larg Paris Saint-Germain, agenti fluturon në Paris. Ishin këto shkrimet kryesore shikues nderuar të përditshmeve në shtypin e ditës këtu në Report Televizion për ditën e sotme. Kemi përfunduar tashmë me gazetat, pam së bashku titujt kryesor të tyre, duke u ndalur pak tek situata politike, sigurisht mbetet vettingu dhe ajo se çfarë po shkarkon njëra prej temave më të diskutuara dhe të pasqyruara në faqet e para të gazetave edhe për ditën e sotme. Zë një vend sigurisht politika, ardhja e presidentes kroate Kolinda Kitarović, pra janë disa prej çështjeve të cilat kanë zënë më shumë hapësirë në faqet e para të gazetave për këtë ditë të enjtë. Por sot do të flasim për diçka tjetër. Që në muajin qershor kemi hyrë zyrtarisht në vitin elektoral. Në vitin 2019 janë zgjedhjet pra lokale, ku në 61 bashkitë e vendit do të jenë ose këta kryebashkiak që janë për të rikandiduar, ose do të zgjedhen emra të rinj. Dhe kjo është pikërisht pyetja që kemi shtruar sot për ju për ditën e sotme. A e meriton të rikandidojë në vitin 2019 kryebashkiaku i zonës suaj? Pra, dua mendimin tuaj se sa është punuar në të gjitha zonat nga na vijnë telefonatat në të gjithë Shqipërinë, pikërisht për pas ndarjes së re territoriale ku Shqipëria kishte edhe komuna edhe bashki, tani më ka vetëm bashki dhe komunat janë kthyer në njësi administrative. Sigurisht bashkitë kanë marrë më shumë territor në administrimin e tyre, çka mund të justifikohet me faktin se është e pamundur pra që të investohet në çdo cep duke marrë parasysh territorit të lartë dhe buxheteve të vogla, po i themi kështu siç shpesh herë justifikohen kryebashkiaket, por për këtë duam mendimin tuaj. Para se të fillojnë komunikimin, pra duhet ta tregoni nga çdo zonë ku jeni duke na telefonuar dhe emrin e kryebashkiakut ose kryebashkiakes për të kuptuar nëse e meriton të qëndrojë në detyrë në vitin 2019 apo jo. Do të mirpresim telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mëngjes, Besi. Të përshëndes zotri, faleminderit që u bëre pjesë. Atëherë është edhe kjo një temë e mirë, po unë shpresoja të ishte për drejtësinë gjithmonë, se problemet madhore janë për drejtësinë. Besi, megjithatë është larguar telefonata, ju lutem vetëm pak zërin në studio, ndërsa e ftojmë zotrin që të jetë përsëri pjesë e këtij emisioni për të na telefonuar, sepse kishte vërtet një problem të linje pra dhe ra telefonata. Mirpresim telefonatën, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje zotri. Përshëndes zotri, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit.
Atëherë, nga cila zona telefononi? Unë telefonoj nga Tirana. Do më thënë është Erion Velia i kandidati që duhet apo nuk duhet kandidoj? Po, kandidati. Dhe shqip në ndëgjova dhe temën e ditës. Kështu për sa i takon Erion Velish. Po? Erion Velia me thonë drejtën pavarësisht se pa shpara dhe pa shpenzio para nuk bojnë punë, ta i ka punu në Tiranë me thonë drejtën. Ka punu a shumë sa është për të falënderua me thonë drejtën. Po. Pavarësisht se unë nuk kam asë një farë lloj interesi për Velinë, si partia, si njeri që jetë shumë, por e them përgjithshme se ka punua. Po, kur ka investime dhe kur ka punë të mira, fundja pse të mos jemi mirënjohës, se 27 vite... Po, duhet i jemi mirënjohës, do njeriu që punon, pak ka shumë që e ndryshon të keqen nga, do me thonë të mirë nga e keqja, sepse ka 27 vite që njerëzit nuk kanë punua sa duhet, kanë shkatruar, kanë drejtnuar, nuk kanë bërru nga, ka punua. Unë t'jepi shembull këtu në Breglumit, ku jetoj në Breglumit, këtu në Breglumit këtu ka pas shumë pislik, nuk ka kanë jetë këtu ka kanë jetë vështirë, sigur me qenë në shtetat e para 5-60 viteve. Edhe tash lumi i Tiranës është stabilizuar me të thonë drejtën, është punuar në farfeje mirë, jo ke, është mirë për situatën që është puna, që është mirë. Por duhet të thëmë diçka tjetër në lidhje me politikën e me drejtësinë. Po. Me që po vinë zgjedhjet, këto janë zgjedhje për pushtetin lokal, por ama unë them që t'ishin puna për t'ishte vitin 2019 për zgjedhjet e pushtetit qendror, unë them që me këto pensione, për shembull një pjesë pensionistë që janë 1.300.000 pensionistë me pensione poshtë 150.000 lekëve. Me këto rroga që punojnë fasone gjithë ditën, tetor, punëtor, tek greku, tek gjermani, tek italiani, e shfrytëzohen maksimum me 300.000 lekë rrogë. Plus kushteve të vështira, po. Me këto çmime që janë sot në treg mes të verës, 1 kile patate është 1.000 lekë, nga ato patate që janë që këto tjera me 300 lekë, me 200 lekë, nuk as nuk janë as derë. Me këto çmime, me këto çmime të falsifikuara që tu filluar qysh tek hullëra, e tu përfunduar tek mishit, të gjitha janë falsifikuar, të gjitha janë kundër shtetit robit, se për ligje nuk e di se ligjet i bojnë të vetë, po kundër shtetit robit, të them me 100%, po t'i fusin laborator eksakt. Këto janë të gjitha kundër shtetit robit. Me këtë pa siguri, me këtë lloj kushtetute, me këtë lloj njerëzish që nuk shajnë kokën për neve, veç flasin për politikë, si ja bojmë kodit zgjedhor përfitu zgjedhjen njëra palë, si ja bojmë përfitu pala tjetër, përdojnë një tjetër, kurse ne një populli, pjesë populli e mire popullit shqiptar, është në pikë të hallit për këtë gjona që përmenda. Ju faleminderit shumë. Faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që ndave mendimin tënd me ne, sigurisht duke sjellë në vëmendje edhe situatën e vështirë në fakt sa i takon problemeve që ka sot Shqipëria, megjithëse shpresojmë që një ditë ky vend të bëhet një vend më i mirë qoftë për ne apo edhe për të ardhmen, për të mirën e brezave të ardhshëm. Ne presim telefonatën tjetër për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Telefonatën tjetër për sot. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse të dëgjoj që nga këtu edhe ka interferim. Zërin televizorit sepse të dëgjoj që nga këtu edhe ka interferim. Përshëndetje telefonata. Alo? Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje, mëngjesi. Mëngjesi, nga cila zona telefononi? Unë telefonoj nga fshatët e Kukës. Të lutem, ulja pak zërin në telefonit, televizorit, të lutem. Televizorit e Stambulbe. E dëgjoj, vazhdoj të dëgjoj nga këtu. E meriton kryebashkiaku i Pukës të kandidojë sërish, ka bërë punë të mira në atë qytet për ta mbajtur sërish edhe për një mandat tjetër? Unë jam nga fshatët e Pukës, nga Bashkia Fushashtit. E ka Bashkia Fushashtit, okej. Po, atëherë? Atëherë, Bashkia Fushashtit është shumë në rregull, po nuk janë në rregull 18 janë Tiranë. Se nuk kemi asnjë gjë për Bashkinë e Fushashtit, se Bashkia e Fushashtit çati napin, e Rama, nga kryeministri i Republikës Popullore të Shqipërisë, që nuk duhet të jetë në atë vend. Po. Dakor ti? Nuk më lejo të mendim, po respektoj mendimin tënd. Se tana gjonat që po i bën, Edi Rama, si ka mundësi më për atë teatër si merret, ose për këtë pare drogës, si do me i pasru Edi Rama me atë teatër e ri si për në... Që sa ne popull shqiptarë?
edhe ne, populli shqiptar, jo me bë pastrime të në shkollash, shqip teatr, në teatr. Pa tërë, po sa teatri e në shqip 27-ën, se 2018-ën. Më një me pasas të drugës, të në gjonat, Lina Bosha, me 7 banka, kuj më urë më ajo 7 banka? Kuj ka marë? Da treguj ne ideoma, ose ideoma për veti si ka thas të pojeve të përgjiven, me drugë, se për dhe më marë votat, s'ka vota muaj sa t'jen gjallë. Sa t'jen gjallë, s'ka vot muaj për i shqiptare. E qartë, zonjë, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni, uroj që tjetë e vërtet fakti që Bashkia e Fusharzit ka bërë investime, duke marrë parasysh se Puka dhe Fusharzi janë dy prej zonave pra që kanë patur gjithmonë probleme ekonomike, zona të varfra, duke marrë parasysh edhe mungesën e investimeve në 27 vite demokracinë. Qoftë është ashtu siç thoni ju, shpresojmë që të bëhet një punë akoma edhe më e mirë. Mirpresim telefonatën e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Të përshëndes zotrin, nga cila zonë na telefononi? Tirana. Tirana, okay. Jemi tek Velia atëherë, po. Velia është njeriu më i lartë i këtij populli Tiranës. Veliu ka punu për këtë qytet në Tiranës. Po çfarë mendoni se duhet kishte bërë më mirë, për shembull një menimi tjetër është. Velia vetëm të mundohet punojnë më mirë, po i bën si e Tiranës tani. Po. Se Veliu ka të merret me bujqësinë, të merret me pensionin e bujqësinë. Me tjetër gjë mos merret fare, bujqësia është për tokë edhe pensionet janë për tokë. Nuk ka pension 70.000 lekë morin njerëzit, 70.000 lekë kooperativ. Me këto të merret pensionin bujqësia, atëherë që edhe nuk është shumë 20 vjet tjera. Sigurisht, në fakt bujqësia është një motor ekonomik që nëse shfrytëzohet si duhet, sigurisht që mund të rritë cilësinë e jetesës së një vendi, po. Unë jam nga Dibra, bujqësia për toke. Sigurisht, ka mungesë investimesh, nuk ka subvencione, janë disa çështje problematike. Rruga është shumë kalëshe, që bujqësia du të merë me bujqësia direkt. Edhe pensionet. Zotria, mendon se ka një farë demelizmi edhe nga ne, pra shqiptarët nuk duan të merren me bujqësi sepse e cilësojnë si një punë të rëndë dhe një punë të lodhshme, duan punë zyre, me pak fjalë. Ja, nuk punojnë. Pra ato e me ti, trit nuk punojnë. Po, duhet bëjmë atë mënyrë të shyj rrugën, edhe unë si jam Tiranë tani shkoj prapë këto ka me bujqësi direkt. Mirë, unë të falenderoj shumë që bërë pjesë e emisionit për këtë ditë të enjte dhe që ndave mendimin dhe diskutimet me ne. Mirë, presim të tjera telefonatat mbërritura drejt numrit të telefonit që vijon tjetë afishuar gjatë gjithë kohës që jemi në transmetim, edhe pse e them disa herë që tashmë pjesa më e madhe juve që po na ndiqni e dini mënyrën e kontaktit dhe nuk keni nevojë që t'u rikujtojmë, megjithëse bëjmë mirë për gjithë ata që na ndjekin për herë të parë. Mirë, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. E urojmë shëndet. Të përshëndes. Faleminderit shëndet edhe për ju. Nga cila zonë na telefononi? Unë po flas nga Durrësi. Nga Durrësi. Vangjush Dako, meriton të jetë sërish kryetari i bashkisë edhe pse ka bërë një 3-4 mandate. Unë do ta falenderoj Dakun se ka punuar. Ka bërë rivjerën atje ke poshtë që na ka kënaqur me atë rivjerën. Po. Është bërë një urë gjigande që vetëm për bicikleta është. Po ka shku një 6, si mas të thënëve me fjalë që ka shku dhe 6 milion euro. Ndërsa, për spitalën, na ka ba një vepër të mirë shumë kanalin e ujrave të lartësisë, se ka kthyer në kanal të ujrave të zeza, edhe ka ba një liqen hektalesh këtu, që nuk qëndrohet me fjalë gjatë kësaj kohe. Pra kërkonin ndërhyrje. Ai meriton me fjalë për ta parë, po çorin e gazetarëve juve ta shikoj, ta filmoj këtë mrekulli këtu, të gjelbërim që ka bërë me fjalë me kallama, me gjëra kështu, na ka kënaq. Zotri, besoj se jeni ndjeni për vendimin që është marrë nga qeveria dhe Bashkia e Durrësit për mbylljen e vetëgrumbulimit të mbetjeve në Porto Romano. Si e cilësoni? Është diçka që duhet kishte ndodhur më herët? Dëgjoj. Po. Është thënë, po kur do të bëhet nuk e dim. Në vitin 2019, pra është marrë vendimi që tani, pritet që në 2019 të ndërtohet një incinerator i madh në Tiranë që do të bëjë përpunimin e mbetjeve të Tiranës dhe të Durrësit, kështu që të paktën sipas asaj që është premtuar deri në fillim të vitit 2019, pastaj nuk do të ketë më vend grumbullim mbetjesh në Porto Romano. Të paktën sipas vendimit të qeverisë. Inshallah, e thon
zoti, në gjovë zoti dhe u bashkë realitet. Mirë. Po Është larguar telefonata, e falenderojmë që u bë pjesë e këtij emisioni dhe këtij transmetimi. Mi presim telefonatën e radhës pa humbur kohë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes zotrit, përshëndes, nga cila zona telefononi? Nga Malësia Madhe, përshëndes zotri. Faleminderit. Atëherë, Tonin Marinaj. Po, Tonin Marinaj jam plotësisht i bindur se e meriton për të kandiduar edhe një mandat dytë. Por me një sugjerim, që në mandatin e dytë pas merret vetëm me qytetin e Kuplikut dhe rrethinat rreth rrotull, po të hapet në gjithë territorin e bashkisë. Sepse punimet në larg qendrës bashkisë nuk kanë qenë me ritmin e duhur dhe me ato ritme që ka pas bashkia rreth rrotull qendrës. Pra duhet më tepër investime edhe në fshatra dhe në rrugët e fshatrave sesa. Po, kurse si njeri është person i rrallë, është jashtëzakonisht njeri i mirë, i drejtë, i ndershëm dhe shumë punëtor. Mirë, e qartë. Unë të falenderoj shumë zotri që u bëre pjesë, përshëndesim gjithë ata që janë duke na ndjekur nga Malësia e Madhe. Mirë presim ndërkohë telefonatën e radhës të mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse krijon interferencë. Atëherë nga cila zonë na telefononi zotri? Telefonoj nga Praka, në Tiranë. Në Tiranë, pra jemi me Velien. Po. Po me Velien, po ta heqim atë Velien, me të bëjmë atë Lulbashën prap kryebashkiak. Se kalen një punë për gjysmë me atë tramvaj. Po. T'i hapim me një mundësinë atij, mbase na i sjellë tramvajin. Ndërkohë, në punë Faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Doja të bëja edhe një pyetje, por i prerë në komunikim. Po s'ka problem. Jo thjesht disa prej zonave që mendoni se kanë më shumë nevojë për investime ose disa prej sektorëve që Velia i duhet kishte punuar më shumë gjatë këtij mandati të parë. Po tash ai ka gjithë territor, ai ka punuar sa s'ka ku të vërmë. Jo, po themi për shembull në zonën tuaj një problem që mendoni se duhet marrë zgjidhje që ju shqetëson. Po në zonën tonë nuk do të thonë këtu jam unë akoma nuk është futur ai sepse ja ka ato zonat e tjera. Ka hyrë në Laprak, po bën shumë rregullime, shumë punime, po ka akoma për të bërë. Dhe këto bie që nuk do bën brenda një kohe të shkurtër. Ka duan kohën edhe çdo gjë, çdo punë. Mirë, të falenderoj pra që u bëre pjesë e emisionit dhe që ishe me ne në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Do të mirëpresim telefonatën e radhës pa humbur kohë në mënyrë që të gjithë kemi mundësi të flasim dhe të marrim telefonata nga gjithë Shqipëria. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nga Tepelena ju flas. Përshëndetje. Përshëndetje, nga Tepelena ju flas. Nga Tepelena. Po, Termet Peçi? Po. Dua t'ju them diçka. Po? Të gjithë ta që flasin në mëngjes, pse flasin në emër të popullit? Se cili përfaqëson vetveten. Është në një farë mënyrë kështu, e kemi ne shqiptarët si vesë që të përgjithsojmë kur marrim. Cili përfaqëson vetveten pra. Sigurisht që po. Dhe për atë teatrin e Tiranës, ne nuk jetojmë në Tiranë që të përfaqësojmë teatrin e Tiranës. Ato siç e ka parë qeveria dhe siç e ka parë vetë bashkia atje të bëhet sipas rregullave, sipas ligjit që përmban vetë shteti. Po. Sigurisht që po, po duke marrë parasysh se në radhë parë është teatr kombëtar, që do thotë është pasuria e kombit. Nuk ka lidhje jeton apo nuk jeton në Tiranë që t'ia dish vlerën, ta respektosh, ta nderosh, sepse janë ata artistë që na kanë mrekulluar për mijëra vite, janë vepra teatrale që vihen për shumë vite, janë vepra teatrale që vihen në teatrin e Tiranës, që më pas përmes mediave shpërndahen në të gjithë Shqipërinë. Me sa duket është larguar telefonata, gjithsesi e përshëndesim dhe e falenderojmë që ishte me ne në studio. Shkojmë tek një telefonat tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes zotrit, përshëndes. Nga cila zona telefononi? Si? Nga cila zona telefononi? Nga cila zonë? Nga Lesha. Nga Lesha. Leksa të flasë për në bon televizori, erën velia, më burra. Erën velia, levizja mjaft, ka gjymë rasa më fotosnonën, a kupton dhe boj me boj, a kupton dhe ka bon namin Tiranë, ka shkatru Tiranë, këtë dhe të shesi Tiranë dhe bojnë teatrin, a gjithë popli me ta, gjithë artistat me ta, a kupton shenë të palavra, nuk ka kush me ta, nuk ka kush me ta, e më shtrus. Më shtrus të jarë për gjërë. Në Lezhë, zotri, e meriton Fram Frokaj të kandidojë edhe për një mandat tjetër në kryet Super, Fram Frokaj është
Alo, përshëndetje. Me sa duket është larguar telefonata, ndërsa do të presim telefonatën tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje, zëni. Nga cila zonë na telefononi? Unë në Shkodra, ju telefonaj. Përshëndesim gjithë shkodranët që po na ndjekin. Përshëndesim, faleminderit. Kryebashkiakja duhet kandidojnë edhe do të fidojnë. Por këtu ka i diqa, kjo është përton Shqipnin. Ku ka kryetar bashkiak socialist, tanë punimet që janë bë projektet e Edi Ramës. Si ka dashtë Edi Rama, pas i farë ashtu dhe si ka pjallë të runi ati natën që ka bë në anër, i ka bë ditën ati në për ta. Nërsa partit, që kanë tenë të partive tjera, kryetar bashkiak, partive tjera, nuk kanë lek, nuk kanë fonde. Zotri, ta bëj vetëm një pyetje. Në bashkinë e Vaut të Dejës është kryebashkiak Zekfila i Partisë Demokratike pra kandidat i djathtë. Ai e ka shprehur publikisht mbështetjen që i ka dhënë qeveria Rama dhe Rama shpeshherë e ka sjellë këtë si një shembull që nëse je njëri që ditë bashkëpunosh për qeverinë nuk ka rëndësi i majt apo i djathtë. Zekfila ka pranuar vetë që ka marrë projekte të rëndësishme për zhvillimin e zonës së Vaut-Desit. Si shpjegohet kjo? Kur frin erë tufani madh, atë ka të zonë e herë tufani madh, si ke këthy ftyrën, ke këthy gjokësin apo shminën. E kuptova mesazhin, e kuptova. E kuptove? I tillë pa Zekfila mirë që ka punu. Aje po, sjallë flamurit ka dënë. Zekfila nuk ka parti që nuk ka kënë Zekfila me dhe. Po tani se i bie sikur po merremi me individin, ne nuk kemi asgjë me zotin Hila, po për të mirë qytetarëve dhe për të mirë banorëve të zonës. Në gjë, o zotin, në gjë këtu. Shkodra ka marrë fonde, sa këllësia me 5.000 banor, ka marrë Shkodra me 200.000 banor. Po si zdo pundi, me qa? Po të ardhurat e veta, si ka administruar bashkia Shkodrës, se është një bashki e cila ka detin, ka malin, ka liçenin dhe duhet ishte motor ekonomik. Me të ardhurat që ka pas, tane e shfrytzuar maksimum. A kupton? Po. Pa qa mali ashtë në verë, nuk ka ndimen më rrur. Sa ti ndimen në Shkodrë, se ka 4 metra borë. Po duhet ndërhyrë pra për të zhvilluar turizmin malor. Rruga e Thethit rrie bllokuar 6 muaj, në atë pjesë që duhet jetë më hapur se kur. Rruga e Thethit nuk ka pas lek me hek borën, me pastru rrugën, vetëm rrugën sa me shku me ardh. Mirë, e qartë zotri, unë të falenderoj shumë. Pranaj që jo ashtu, par qeveri duhet me kenë tanat barabarta me i da, si mas projekte, si mas popullësis, si mas... Po jashtu, e jenë velia punon, jam dakord që ka punu, mirë ka punu, por ka vjallë sa dush, pse ka punu me pare të tërë Shqipnis, e jenë velia në Tiranë. Po tjetë ashtu, edhe ty me të vumu, apo dike tjetër, ma mirë sa i kishe punu. Mirë, të falenderoj zotri, falenderoj që bërë pjesë për të lënë hapësirë edhe telefonuesve të tjerë, jemi duke diskutuar për kryebashkiakët në të gjithë Shqipërinë, kemi hyrë në vitin elektoral në qoftë se mund ta themi kështu në një farë mënyre, kanë nisur ato fjalët e para, spekulimet e para se kush do të kandidojë, kush do të ikën, emra të rinj, emra të vjetër, çfarë përflitet, e diskutojmë të gjitha së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Telefonata e radhës, përshëndetje. Përshëndetje. Të përshëndes zotri, nga cila zonë na telefonon? Një dita, unë jam një qytetar Shkodran. Nga Shkodra, apo jeton në Shkodër? Unë thash jam një qytetar Shkodran. Po flasim për kryebashkiakët dhe duam të dim se mund të jesh Shkodran që jeton në Tiranë dhe nuk ke se si ta dish a duhet kandidoj apo jo Voltana Ademi sërish. Jo, as nuk jam Shkodran që jetoj në Tiranë, as nuk jam qytetar Shkodran i ardhur nga jetën tjetër. Okej, edhe sikur ti je i ardhur nuk ka asgjë të keqe. Atëherë duhet të kandidoj kryebashkiakja Voltana Ademi? Unë një këtë emision vazhdimisht. Po? Më herë bëhem edhe pjesë e emisionit, kur arri me... Po, sot në të hoqit dhe në këtë diskutimi para folësit bashkë me ju, debate ju i që batë. Debati? Diskutim. Se mund të quajmë debat, diskutim, nuk ishte asgjë për debat. Ja, për e u shpër në gabim e për në impact. Po në të hoqit dhe në fjallë ju i së më hanë që kur fatë për kryebashkiakun e Vaut-Desit, ka pas projekte që ka vënë zbatim qeveria. A i kështu ka thënë, se nuk është... A keni mundësi ju me mi kalëzu
Jo një, por të paktën 2 projekte që ka zbatu qeveria në Bashkinë Baudensit. Të lutem, kjo që thash unë, a keni mundësi ju më ngatu shumën e buxhetit që ka ku deklarata e bërë nga kryeministri dhe kryebashkiaku i Vogëldes. Do kap në për Shkodër më thonë. Se po flasim të dy njëkohësisht dhe teleshikuesit po marrin vesh asgjë. Deklarata që thash unë është te kryeministri Rama. Emisioni atë ne nuk ka për ju. Ashtu dhe. Me toni projekte, çfarë projekte ka zbatu qeveria dhe Rama, s'ka falë qeveria, po tani duhet pyesim zotin Hila, ai ka thënë jam mbështetur nga Rama, çfarë të më? Çfarë projekte ka zbatu në Shkodër? I ka thënë kryeministri kryebashkiakës Shkodrës, nuk ke asnjë kryq lekut që e përdorim asnjë shprehje, më falë, nuk ke asnjë lek me marr. Mirë. Apo ju lutem, jepni më gjëra të sakta ose kur nuk dini mos litni hiç. Sa janë zbatu për projekte në Baudensit dhe kryebashkiaku është i djathtë. Me që qeveria është e marrë. Do lësht kthej përgjigje zotëria për të vazhdojmë flasim të dy njëkohësisht. Po mos se në këtu dezinformoni më djali. Mirë. Këtu dezinformoni. Faleminderit shumë. Po një gjëra ashtu si janë. Na dinën, unë nuk mund të flas në shifra të sakta, por ama dinën se sa buxheti ka dhënë Bashkisë Shkodrës e sa buxheti ka dhënë një bashkisë atje në jug që as nuk njihet kun para Shkodrës. Tena të saktë. Faleminderit shumë që bëre pjesë e emisionit, faleminderit edhe për këshillat, kritikat apo çfarë do lloj gjë tjetër që drejtoni në emër të këtij emisioni, për t'u sqaruar për gjithë teleshikuesit e tjerë, meqense zotëria nuk e kishte durimin të më linte t'i ktheja një përgjigje. Deklarata është bërë gjatë fushatës elektorale të vitit 2017 në shkuarjet e shpeshta në fakt kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në Shkodër. Ai ka sjell shpesh shembull që nëse dini të bashkëpunoni siç ka bashkëpunuar zoti Hila, ju do të merrni projekte pra ju është drejtuar Bashkisë së Shkodrës. Tani a ka bërë apo nuk ka bërë projekte, kjo është diçka tjetër që nuk më takon mua as ta caktoj, as ta gjykoj apo të jap një mendim personal. Unë thjesht përcolla atë që është thënë. Gjithsesi, faleminderit që na ndiqni në fundit, kjo është më e rëndësishme. Mirpresim telefonatën e radhës. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak çast të shikues nderuar se ta kemi të mundur telefonatën në studio, ndërkohë që janë 61 bashki, të cilat në vitin 2019 do të nënshtrojnë zgjedhjeve. Përshëndetje. Mirë. Mirëmëngjes zotëri, të përshëndes. Nga cila zona telefononi? Nga qyteti i vogël dhe i Shqakut. I Shqakut. Po. Atëherë, kryebashkiaku i zonës suaj meriton të jetë sërish në atë detyrë? Po, Kokomani i meriton të jetë edhe një 4 vjeçar në detyrën e kryebashkiakut të Shqakut. Cilat janë disa prej investimeve që ka bërë që ju i quani të rëndësishme dhe që kanë ndihmuar në rregullimin e jetesës në komunitet? Në radhë parë ka për pastrimin e fshatrave rreth edhe qytetit. Kanalizimet për vajtitje dhe fshatrave në zonën e Maminçit. Po. Ka ndërtuar rrugën e Ardhishtës. Ka bo qendrën shëndetësore Maminës. Pra, të janë gjitha gjëra që sipas jush ndihmojnë që komunitetit ketë një jetesë më të mirë. Po, pra punë ka për të bërë, po nuk kryet për mandat. Pa muna. Ndërsa çfarë ka nevojë për të rregulluar ose për të ndërhyrë që ju e shikoni emergjente, një problematikë që ju shqetëson ju apo banorët e zonave tjera të Shqakut? Ne problem zonë të fshatët, ne duam të thellohet lumi Erzen, se ai lumi Erzen del në rrethinën e fshatëve të Shqakut. Komuna bashkia nuk ka kapacitet të zgjerojë lumin, në kupton. Lumi është mbush me vite edhe është ngushtuar, në kupton. Edhe atë bashkia nuk ka funde me kështu, ai mundohet me zgjeru ca vende, edhe me të thënë fjalë mirë për të. Kaq thjesht. Mirë, të falenderoj që u bërë pjesë e emisionit, faleminderit edhe që na ndiqni që është më kryesorja, ndërsa do të presim një tjetër telefonat pa humbur kohë që të kemi mundësi të marrim mendime dhe opinione nga të gjitha qytetet e Shqipërisë, nga të gjitha bashkitë e vendit për të kuptuar në një farë mënyrë se si paraqitet situata dhe cilët do të jenë ato kandidatë që do të kemi në zgjedhjet e vitit 2019, pavarësisht se fatkeqësisht
në të paktat raste merret mendimi i qytetarëve për kandidatët qoftë për deputet apo edhe për kryetar bashkie. Mirpresim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mëngjes. Të përshëndes zonjë, nga cila zonë na telefononi? Nga Fieri. Nga Fieri. Të lutem ngrije vetëm pak zërin që të dëgjojnë më mirë edhe teleshikuesit. Po, nga Fieri. Atëherë, Zoti Shtypi, meriton të jetë sërish kryebashkiak? Absolutisht jo. Dhe falenderoj atë par reportëve, sepse më është gjendur pranë, kur kam patur nevojë për ndihmë për të shtëpia, për të bërë videon e shtëpisë time, pasi ka luajtur me zemrën e njerëzve, me zemrën e popullit. Dhe nuk mund më populli i Fierit, kur njerëzit janë në nevojë, kur njerëzit nuk kanë shtëpi, kur njerëzit nuk kanë bukë të hanë, pse nuk duhet dëgjuar fjala e popullit, pse nuk duhet dëgjuar fjala e njerëzve. Pra e kam takuar vetë në rrugë dhe i kam thënë zotëri, se njështë, hajde 5 minuta, pa pikën e turpit ka thënë ja erdha, çfarë të bëjtë e shtëpia jote. Është turp që ai të jetë më në krye të Fierit. Është turp edhe një po e theksoj, sepse ne jemi në 2018 dhe ne nuk kemi një lugë, një pjatë, një pirua. Pra gratë janë futur në kazanat e plerave që po mbledhin në mes të Fierit, në mes të Zapës, bidona, kanaçe, gjëra nga më të ndryshmet. Dhe mos të kesh bazën më elementare bukën. Kam fëmijë 20 vjeç që po më hap bukë në koshat e plerave. Ashtu hengshi dhe fëmijët e Zotit Shtypi, sepse na ka vajtur thika në eshtër. Këto të shikojnë këta dhe nuk ka më pas ta marr, absolutisht, dhe bravo i qoftë atij Zotit Alibeaj. Kandidoj dhe njëra Alibeaj dhe Zoti mbase do ta marri, dhe Zoti mbase do të bëjë një mrekulli tek ne fukarallëku që na ka mbuluar, që nuk kemi një çatim mbi kokë. Ju falenderoj dhe juve. Faleminderit që bëre pjesë e këtij emisioni dhe që thej ato që mendon në mënyrë të prerë dhe në mënyrë të qartë, ndërsa presim telefonatën e radhës. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Të përshëndes zotri, nga cila zona telefonon? Unë telefonoj nga Tirana, po jam nga Fushargji. Po, besoj që do flasim për Tiranën, pra pasi aty ku jeton njeriu. Sigurisht. Atëherë, çfarë mendon që është bërë mirë në Tiranë dhe çfarë mendon se duhet të ishte bërë më mirë? Erdhelia e meriton për kryeministër. Erdhelia ka punuar ditë e natë dhe se shton gëlqit, po shumë flasë mirë për të. Ka transformuar Tiranën 100%. Po. Për sa i përket fondeve që jeni gjova në për telefonata dhe thërë fondet, po? Ata katën kohën ato bastionet e djata, ato bashkit e djata, i pa rregullu sa një ata ka qenë bastion të një jetën. Po. Ata pësën kohën të jo të rregullojnë e pavarësisht se kujt partia i përkasin, qeveria dhe bashkia është për të gjitha. Do shërbej atyre që janë socialistë dhe s'do shërbej atyre që janë demokratë, pastaj çfarë do merrej vesh, kupton? Normalisht jetojmë në Shqipëri dhe jena shqiptar. Sigurisht që po, nuk duhet të jetë kështu. Edhe çdo njeri u jep para të rregulloj ata që mjet votën, pastaj do rregulloj edhe atjetër në radhë. Po jo ati që s'ma jep i pari, edhe të dytë ose tretit ai që ma jep. Kjo është normative. Ky është mendimi juaj dhe unë e respektoj dhe të falenderoj që u bëre pjesë e emisionit, por nuk duhet të jetë absolutisht kështu. Kam një kërkesë tjetër, lutem edhe një kërkesë. Po, sigurisht. Jam në zonë e Breglumit. Rruga Migjeni. Po. Ju lutem të bjeni dhe shëjën dhe lisë, se kena shumë nevoj a popullësi e madhe për të kanë lojnë ashtë për fëmijët. Kënë lojnë ashtë për fëmijët? Kanë lojnë ashtë për fëmijët, se ke zonë ka me pa kanë lojnë ashtë për fëmijët, ka fëmijë shumë, detyrona me i shumë lagë shumë, asaj trafik e probleme shumë, edhe kë Malazioni këtu, i trampi lullit, me të sigur varë. Ashtu pa vëndorë, pa banë që punë këtu. A i s'ka mundësi me i ba gjitha punë, se qaj nuk është problemës, po ashtë këta bashkëria i meritu. Mirë, të falenderoj zotri, shpresoj që në zyrtari bashkisë apo dikush tjetër e ka dëgjuar shqetësimin tuaj dhe pse jo brenda
pak kohësh të keni mundësi që të realizohet edhe kjo dëshirë, sepse sigurisht në zonën ku jeton, një kënd lojrash për fëmijët për të kaluar kohën e lirë të tyre. Faleminderit edhe juve që na ndiqni, ndërkohë do të shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Presim telefonatën, përshëndetje. Kemi probleme me sa duket, mi presim telefonatën tjetër në radhë, pasi nuk kemi kohë për të humbur në një farë mënyrë duke pritur në linjë. Është mirë që kur nuk keni mundësi të flisni të lironi linjën dhe të lini të tjerëve kohë për diskutuar. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zotri, nga cila zonë na telefononi? Nuk do të flas për kryebashkiakun tim, por do të flas të përgjithësi për këto gjëra. Do t'i them atyre shkodranëve që folën se Rama nuk i ka dhënë asnjë fond. Unë di edhe gjithë qytetarët dinë se Rama asaj kryetarës bashkisë i ka thënë na sill projekte zoj t'japim fonde. Po jo nuk sill projekte se duke le as Basha, as Topalli, që duhet ta lejnë Shkodrën ashtu që të krijojnë armiqësi me partinë pushtet. Pra për minimin tim është fajtore kryetarja e bashkisë Voltana Ademi, e cila nuk i çon projekte, ai do parë kështu, por shumë nuk ka ashtu, ka rregull kjo punë. E dyta, për vrejtje, për kryebashkiakun e Tiranës, mund të flasim fjalë më të mira. Janë dy kryebashkiak që kanë punuar për Tiranën. Ishte Edi Rama kur ishte kryetar bashkie për 3 mandate, edhe Erion Velia. Kjo që Erion Velia duhet të votohet prapë si kryebashkiak, sepse Tirana nuk është vetëm e Tiranës, por është e gjithë Shqipërisë. Tjetër, një vrejtje kam përgjithë kryebashkiakët që duhet shikojnë një qikë periferit. Mos përqendrohen shumë në fondet në qytete, po të dalin qikë dhe rreth, sepse fshatarët kanë shumë nevojë për rrugë, për ujë etj. Shumë gjë tjetër për vettingun. Pash dhe një gjyqtar atje se fshinte ballin atje para komisionit. A nuk ka kondicioner ato që ai kishte djerë së mëdha kur përgjigje para komisionit. Duhet të ketë kondicioner që mos kenë shumë vap ato gjyqtarët. Kishin siklet madh, merri keq kur e shikoi se fshinte ballin her pas here. Faleminderit me u pashit. Faleminderit shumë për mendimet që ndave me në studio dhe për mënyrën precize pra që komunikove, duke i thënë të gjitha, po dhe duke mos hëngër shumë kohë për transmitimin e drejt për drejt. Mirë presim telefonatën e radhës, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndes zotri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Unë dua të flas çik për gjendjen aktuale që është në vendin tonë. Po? Këtu gazetarit që dashur nuk e nga da kabës, sidomos për drejtësinë. I me kjo lloj drejtësie është me dy standarde. Ja pam atë Ervis Sorosin që prokuroria e dënoi me burg, kurse gjykata e dënoi me 6 vjetor punë. Prokuroria kërkoi dënimin që ta sqarojmë zotri, sepse prokuroria nuk jep dënim, jep gjykata. Prokuroria ka kërkuar pra dhe gjykata ka dhënë punë. Po, sa për të sqaruar. Po mirë. Po të ishte edhe një qytetar i thjeshtë. Ky do kishte vendosur gjykata. E kuptoj. Çan këto apo to ndoshit te kompani. Se janë edhe gjinda, nuk kam para të zinë. Vetëm këtu në Shqipëri vuan vetëm ai që është fukara. Dhe nuk e zgjidh dot. As një lloj balli të ketë, po nuk patë lek, ose nuk patë të njohur. Po çan të shku po më burrë dhe që i bën faski qeverisë. Po punon qeveria. Ku po punon qeveria? Sa më punë janë hapur. Po këtu është e fukara ku më burrë dhe. Këtu shqiptarët tanë një vakt në ditë, 2 vakte në ditë. Sa thonë që Shqipëria po që janë të shumashtrime më buri dhe jot. Apo të fasim që për kryetarët e këtyre bashkive. Më ashtu që nuk ka ku të vej. I që në engjën në fushat, pastaj kur fitojnë zhjede bëhen në uqë. As duan të adim fare, as pjusit. Vetëm pastoron për vetën e tyre, për fisin e tyre, për kryshqit e tyre dhe kjo është. Ore, jemi në vitin 2018. Shqiptarë nuk shtyn do të muajnë. E thonë banka botërë, 20% e shqiptarëve nuk shtyn do të muajnë, thotë. Ta thënë Edi Rama, Erion Velia. Shtu për burë.
Sa veroj njeriu? Njeriu të mundësia për t'jetuar. Ta duan akoma dhe di Ramën, që të mbolli Shqipërinë gjithë dorogë, gjithë futi në Parlament gjithë rinkriminuar. Faleminderit që u bërë pjesë e këtij emisioni dhe që ndave mendimin tënd me ne. Janë disa telefonues të cilët zgjedhin të mos ndërhyj duke marrë parasysh se janë mendime të cilat ata mund të jenë para mendime politike dhe nuk duhet ndërhyj dhe të jap përcaktime gabuara se jam në një forcë politike apo me tjetrën, jam krejtësisht i depolitizuar dhe fatmirësisht që jam kështu. Mirë, presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, si keni një? Të përshëndes zotri nga zona e Shkodrës, por bashkinë besoj. Po, bashkinë Shkodrë. Bashkia Shkodrë, ha. Po, atëherë? Përshëndetje. Detyrimisht, i një bashki të funksionojnë për qytetarët e vetë, duhet detyrimisht bashkia të jenë një me Severin. Të kenë bashkëpunim e paktën. Ja të lutëm, bashkëpunim... Sepse të jenë një me qeverin, nuk mund të jenë gjitha bashkit ose të majta ose të djathta. Ata që duhet thëmë vetë, nëse ne flasim ata që jetojmë vërtet Shqipëri, po nuk e votove qeverin, edhe në vendore, ke një fjalë që e merë dhe ke një lanë një në media, as një kacile nuk do të vinë lek në Shkodër. Vetë kryeministri i vendit, kryetares bashkisë. Dhe kjo fjalë nuk e ka thënë thjesht, për e ka zbatua, ku i jam mirë njohës se e manë fjallën. E ka zbatua në shumë drejtime. Shkodra e pat interesimin nga përmytja që erdhi nga qeveria në të vit. Po nga qeveria as nuk pat vlerësim, as nuk pat konkretisht ndërhyrje në zonën e Shkodrës. Dhe vetëm të kaja shpreja se nuk me votove. Përmenet se punohu kryetari i bashkisë aktual i Tiranës. Po. Të thëmë të drejten një shqetësim që e një gjej dhe nga ti konkret para do ditë, të punosh për një vend duhet me fillu nga ushqimi dhe nga uji. Dhe me sa kam një gju nga ju, gjanë bazë, ujin e ka të papishëm Tirana. Dhe jo me dalën të në tjera. Kthehemi në Shkodër, kryetarja bashkisë, me forcat dhe me fondet e veta, se thot fondet që mledhen edhe i thejt një telefonusit, as njëherë nuk administrohen as fondet dhe taksat që mledh në vend, çdo bashki, në ndamjen territoriale nuk munden mu harxua nga vetë bashkia, sepse janë rrugë vetë, ata marrin dikun të 30-40%. Po. Dhe në bazë, po, 30-40%, dhe më thonë, a i mjaftojnë ajo, atëherë dihet për me ba një bashki. Po, ajo që me shqetëson dhe vërtet me shqetëson se ne pe kalojmë jetën në fushata elektorale dhe se ka një bajagi do kofi kanë fillu dhe për të fushatat elektorale për bashkit. Në shkov jetën fushata dhe asnjëherë aktualisht nuk punohet vërtet për popullin tonë dhe për vetë vete, nuk punohet për ne. Dhe ne flasim pjesa me madhe, flasim mjaftën tjenë qeveria jeme, aja që e kam votua dhe sikur mrapsht bojnë qatë donë dhe ndashtë. Po. Një zda nuk i ka zbatua që ka kënë shumë e drejtë. Mos prishja e ndërtimeve të ju tekte ati se kam pa një sipërfaqe të madhe në kotën Verhoz të stadiumi i Shkodrës. Ku në të vërtet, stadiumi i Shkodrës, në atë mënyrë që u ndërtu mund të ndërtohet në periferi dhe jo me prisë gjysët e Shkodrës. Respekte. Faleminderit shumë që bëhet pjesë e emisionit dhe që diskutuat me ne në këtë ditë të enjte. Do të presim të tjera telefonata të mbërritura në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Të përshëndes zonjë, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Unë do flasë për kryebjet bashkiaku se jetojnë në Tiranë. Në Tiranë, po. Dhe vlerësimet e mia janë maksimale. Dhe mua të ditë sepse si mund të flasi një qytetar i rrethit të Shkodrës për bashkiakun e Tiranës. Sepse punon këtë bashkiaku i Tiranës, mund të di unë që jeton në Tiranë. Mund të dini ju që jeni gazetar i pavarur që shikon gjithë Shqipërinë dhe mund të jepni mendim edhe për bashkitë e tjera. Por për bashkitë e Tiranës do t'japim ne qytetarët e Tiranës, ne që jemi lidur dhe rritur në Tiranë, ne që kemi parë se si po zhvillohet Tirana, ne që kemi parë që këto 3 vjet ka një ndryshim rrënjësor Tirana, ne që kemi parë që dalim nga liçeni para se demi në punë dhe shikojmë një liçen artificial
që themi, o Zot, a jemi në Shqipëri, a jemi në Tiranë, a është liçeni i Tiranës një ndryshim, një transformim i paparë. Ne që jemi në Tiranë, ne shikojmë gjithë pazarin e ri, që është për të habitur sa i bukur është bërë. Po bulevardin, që ka marrë një çmim, por këto ne nuk duhet i mohojmë. Një njeri që mohon të mirat që ka bërë një krye bashkiak, që ne mund të kërkojmë shumë dhe duhet të bërë akoma, po vallë, a duhet të mendojmë një gjë që a mund të bëj ky për 3 vjet një ndryshim, për 3 vjet të bëjnë ndryshime kaq të mëdha? Absolutisht jo. Se nuk mund të bëjmë për 3 vjet, ne kemi një shtëpi dhe nuk mundet për 3 vjet ta hedhim në tokë dhe ta ngrim edhe ta arredojmë një shtëpi. Prandaj unë them që Erion Belia e meriton që të jetë kryetari, mendoj unë, kryetari bashkisë. Dhe një gjë do të them Shkodran, dhe të lutem më në një... Po, sigurisht, po. Po plas më pak nga të tërë. Po i them Shkodran, dhe ishte kjo qeveri, me të këqijat e veta, që juve ju ndërtoj stadiumin. Ishte kjo qeveri që unë e kam dëgjuar, kryeministrin e Shqipërisë, që i ka thënë kryebashkiakes tuaj, që më sill projekte të të jap para. Po në qoftë se një kryetare bashkie, se është e djathtë, nuk do të bashkëpunoj me një qeveri të majtë, për mua është gabimi i kryebashkiakes. Nuk ka të djathtë edhe të majtë për ndërtimin e vendit tënd. Nuk ka të djathtë edhe të majtë për të ecur përpara Shqipëria. Nuk ka të djathtë edhe të majtë për të luftuar korrupsionin, sepse korrupsioni ka vetëm një ngjyrë. Prandaj unë them të gjithë duhet të punojmë që Shqipëria dhe fëmijët tanë të eci përpara. Dhe do kisha dëshirë dhe mendoja unë që edhe ju të vini dhe një të ngrini që duhet patjetër vettingu të filloj edhe nga qeveritarët, nga të gjithë politikanët. Dhe mira është që 140 deputet të bëhet vettingu për 140 deputetët që janë sot dhe të bëhet vettingu për të gjithë ata që do vinë nesër, që të janë nesër. Sepse mendoj që të gjithë deputetët janë hajdut të djersës së popullit. Faleminderit. Faleminderit dhe miru dëgjofshim zonjë. Faleminderit që ishe pjesë e këtij emisioni dhe që ndave me ne mendimet për atë se çfarë është duke ndodhur, ndërsa mirë presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhë. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Të përshëndet zotëri, nga cila zonë e Shqipërisë në telefononi? Nga Fushkruja. Nga Fushkruja. E meriton? Fushkruja. Qytetari i parë i bashkisë suaj të jetë sërish në atë post? Për mu nuk e meriton asë dhe një ditë. Unë kam parë që në programin e ti, kur ka kandidu për ta bashkje, ka marë disa premtime të cilët asë dhe një nuk kam bajt e kështi. Po. Qyteti Fushkrujës, po të shikosh që atë kohë që është djel, vlon nga pluhuri. Po. Kur bje shi, mbytet nga balja. Qyteti Fushkrujës, në disa lagje nuk ka ujë. Po. Për shembull në lagjen që bënojnë, lagja e Makazës, nuk ka ujë. Jo sot, po sot e nga 10 vjet. Nuk ka ujë të pishëm. Pra ka problem. Në kohën e fushatës erdhën dhe më shtrun një copë rrugë aty me asfalt, është bos nga pas hangër qenë. Lagje më e vjetër, Magazë që. Dritat kanë provë në disa, mrena lagjes nuk ka rrugë fare. Po. Kanalizimet i kanë bashku ujët e zezë me ujët e bardha së bashku. Mirë. Trotuare s'ka, drita s'ka. Unë nuk e di se që bënë kë njeri. Në fshatra, në fshatra të bupsh, mazhë atje, nuk ka ujë, pishën. Rrugët janë krejt pashtruara. Nuk mund, lypesh një fatkesi me ndodhë tek Varrezët, nuk në gjithë është dot. Po.
premtimet të cilët ai ka marrë në kohën kur ka kandidatu herën e parë. Sa mëse do herën e dytë tash. Po. Ale pastaj të dalim të furrat e tjera të stadion i sklojë të kamë të ndryshme. Nuk e di se ku puna unë, nuk e kam pa, para 4 vjetë që kam pa një herë, dhe se kam pa ma. Se kurri, se qa ban kryetari bashkije, se nuk e di. Mirë, faleminderit zotri, faleminderit që u bërë pjesë dhe që diskutove. Në fakt, vijon të mbetet një diskutim dhe një temë e rëndësishme dhe besoj që duhet i shërbej shumë gjithë atyre që janë duke na ndjekur, por për më tepër edhe gjithë kryebashkiakëve që ta dëgjojnë se në çfarë faze të vlerësimit janë. Pasi në një farë mënyrë ky është një vlerësim nga ana e qytetarëve, të cilët në fundit edhe u kanë dhënë votën për të qenë aty. Mirë, presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirëseardhët. Mirëmëngjesi. Përshëndetje zotri, faleminderit që u bërë pjesë. Nga cila zona telefononi? Unë flas në Gjirokastra, ju përshëndet për këtë temë. Faleminderit, Zamira Rami ka punuar në atë zonë? Është tamam në kohë, po unë përgjithësi do flas për të tërë bashkiakat, kush me ata që e kanë një mandat, kush ata që kanë 2 mandate dhe luftojnë për një tjetër, por dua të them këtë. Kontrolli i lartë i shtetit. 1. Edhe vettingu. Po nuk u bëj që të shikohet pasuria e këtyre që janë, edhe pasuria e atyre që vinë. Po, edhe kandidatëve. Pse atyre që vinë? Se, në qoftë se vinë me një fond në bankë që kanë, apo me të ardhurat të këtyre që janë, ata i do vinë. Në qoftë se kanë 5 milion lekë edhe për 4 vjetë që do vinë bashkiak, vjen e bëjnë 100 milion, atëherë duhet parë ki problem në këtë drejtim. Pasuria që kanë, edhe pasuria që do të ngelet pasi këta mbarojnë mandatin. Kryesore kjo është, në qoftë se nuk do pasurojnë për veten e tyre, do t'i hedhin për komunitetin. Do t'i hedhin për neve që kemi ankesa, si për prerjen e dritave, si për rrugët. Unë jam në Antigonea, po të është një copë vend aty që vinë dhe turistë në Antigone, nuk është bën akoma. Se nuk është bën kjo rrugë? Se rrugët që u bën, jo se jam demokrat apo socialist, rrugët që u bën në kohën e parë, u bën sa për si zonë si ato gratë që bëjnë buskuqet, një tualet. Nuk u panë, do me thënë, as gjerësia, as trashësia, as qidësia, as gjë. Do me thënë, prandaja, unë jam të mendimit. Kontrolli i lartë i shtetit dhe vettingu duhet të bëhet për bashkiakët. Faleminderit shumë zotri që u bërë pjesë e emisionit. Ju lutem. Dhe që diskutove me ne atë se çfarë është duke ndodhur dhe si e shikoni ju të paktën situatën. Janë disa telefonues të cilët kërkojnë që për kandidatët e ardhshëm të bashkive, por gjithashtu edhe për kryetarët që janë aktual të nënshtrohen ligjit të vettingut për të kuptuar se nga burojnë pasuritë e tyre, cilat janë lidhje që kanë me botën, po themi të krimit apo me fenomenet e tjera negative që dëmtojnë shoqërinë, kështu që nuk dihet nëse do të jetë një nismë e cila do të hyjë në zbatim për të gjithë kandidatët që duhet të zënë karrigen e bashkive për vitin 2019. Do të mirpresim telefonatën tjetër të mbërritur në studio. Përshëndetje, mirëseardhët. Mirëmjes. Të përshëndes zotri, faleminderit që u bërë pjesë. Unë për temën e sosme që keni marrë ju si radio televizion, jam shumë i kënaqur, pavarësisht se nuk jam banor i qytetit Tiranës, po që vizitoj shpesh Tiranën dhe më mush me gas dhe për ndryshime që marrë jo velia, se e njohim edhe Tiranën dikush me përpara të lanës, para se përpara këta bashkia e Tirana, po ashtu edhe përmirësime që bën Edi Rama, edhe atë të Lul Bashe që për atë vite që ndeshte kryetar bashkie nuk bëri as edhe i gjatë për Tiranën, kurse Rio Veliun e përgëzoi për ndryshime që ka bërë në Tiranë. Për sa i përket qytetit të Elbasanit, dhe Elbasani bën disa asoj punime, por zakonisht po me fushat. Dhe unë kam mendim që duhet të gjithë kryebashkiakët e rrethët duhet të marrë një eksperiencë ke Rio Velia dhe të bëhet një seminar për punën që kryen Rio Velia. Mirë, qartë të tri. Cilat janë disa prej zonave që mund të kenë më shumë nevojë për ndërhyrje në Elbasan? Është Qazim Sejdini që besoj do ta ketë e do dhe një mandat tjetër, apo nuk e di çfarë flitet atje?
Po, jo, në Elbasan të shikosh në periferi në përlagje, rrugët e disa pallate, apo disa lagje që janë në periferi, rrugët janë mizerabël fare. Po. Dhe duhet vut dorë këta. Kurse përsa për këtë vetingën, se ju dëshë merë edhe dje, jam plotësisht me vetingën e gjyqtarëve, po me bëni përshtypje për shkak se të gjithë gjyqtarë që dalë me pasuri baramendse, dhe unë, pavarësisht se nuk e fitojnë në të drejtën, por ka mendimin që kjo pasuri baramendse duhet sekustrohet nga shteti, se këta janë gjithë parat e popullit dhe të shtetit tonë. Që e kanë vjerë të popullit. Dhe po të shikosh në për burgje, se gjykata me ka merret, të shikosh në për burgjet, janë të gjithë ata fugarej që nuk paguajnë dhe që ndojnë në për burgje me vitet të tëra dhe shtys nga seancë në seancë. Mirë. Prandaj, po. Ju falenderoj për... Ju falenderojmë edhe ne ju që bëni pjesë e emisionit dhe që na sjellni realitetin nga të gjitha zonat e Shqipërisë. Mirë presim një tjetër telefonat të mbërritur në studio. Duhet jemi diku të rreth 2 telefonatat e fundit para se të shkojmë në një hapësirë publicitare. Gjithsesi shikojmë në bazë të komunikimit. Përshëndetje. Mirëmjes. Të përshëndet zotëri, faleminderit që bëre pjesë. Dëgjoj, tema shumë e rregull, po flas nga Vora. Po. Dëgjoj këtu, janë 2 gjona që duhen para pak ditësh, që një temë aty që zgjidhen nga populli, krybashkiakët. Kupton? Bravo. Tani, ne nuk kemi as kryetari i kontrollit të shtetit, nuk do të kalojnë vetimin orgjesisht që të bëhet kryetari i bashkisë, miliarder, super miliarder. Ku i mua ta pare zotëria që ose kryetar bashkie, pra ne të bëhet vetimin orgjesisht. Mos kalojnë asnjë pa vetim. Ai kryetari pse më i shembull që kryetari i bashkisë Tiranës, që e ka bërë Tiranën ke qef çfarë? Ti ishe në Tiranë u kënaqa, ke qef të hysh Tiranë. A kupton? Pse më i shembull aty të gjithë ata që kryetari i bashkisë. Po sa vjellin në rrëzvesh i parë dytin, të bëhet vetimi orgjesisht, vetim. Çka një dyta kryetari i bashkisë sjellën nga populli, jo të sjellën nga partia. Atëre Shkodër, gjumë që nga të lajmet e Shkodër, marrin telefon për të mos votoj Shkodra për partinë demokratike. Se ajo së të ty fare zgjedhje e partia demokratike, se ata kanë marrë punë. Ata nuk shkon votojnë legjislaturën në parlament, ka më keq mo që çdo votët e i. Mos votojnë aty për partinë socialiste. S'ka nevojë Edi Roma kush është atje sprish punë, se i shtet kryetari nga ata mund sprish punë. Për ne duhet vetingu, duhet kontrolli i shtetit të hiqet kryetari i kontrollit shtetit. Orgjesi. Do të kontrollohen bashki për bashki, vot vetingu, edhe njëri do votojë populli për ta. Të falenderoj shumë zotëri që bëre pjesë e emisionit. Përshëndetje edhe nga ne. Do të mirëpresim një tjetër telefonat në studio, shikues nderuar në këtë transmetim të drejt për drejt. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Të përshëndes zonë, vetëm lutem uli pak zërin televizorit që të komunikojmë sa më mirë. Atëherë nga cila zonë telefononi? Ju lutem asgjë. Nga cila zona telefononi? Nga Tirana. Po, atëherë mendimi juaj për kryebashkiakun? Për kryebashkiakun velia sot një fjalë të urtë popullore populli. Një fshat që duket do kollaus. Ke dëgjuar ndonjëherë këtë? A? Po, më fal. Po. Një fshat që duket nuk do kollaus, po. Nuk do kollaus. Edhe Tirana. Ne në rast të parë shpëtuam nga plerat mirë. Po. Më dëgjon. Shpëtuam nga plerat, shpëtuam nga uji, shpëtuam nga të gjitha gjërat, nga Erion Velia të dalës, ke qef t'i qos fëmijët në liçeni, ke qef kudo. Në fjalë nuk do shumë komplimente. Po çfarë po. Dëgjoj tani këtu. Do flas dhe për asnjë gjë, nuk kam asnjë vrejtje. Okej. E para që në njërë që më kena nxirr makinën nga garazhi. Po ik më kem dhe me bisikletë. Njerë, kjo është një... Edhe për rregullimin e Tiranës. Tani do flas dhe për bashkiakun e Devollit, e Bilistit, se ne jemi nga Bilisti, po jetojmë në Tiranë. Sigurisht që po. Një djalë i ri, me shumë vizion,
i rregullt, i mirë. Edhe ai atje është me siglën e PD-s. Ka kaq vite në bilistë. Po është një djalë punëtor që sa herë vete se ne vejmë gati se kemi dhe një shtëpi në bilistë atje me djalin tjetër dhe nuk di si të them, një pastërti, një rregullsi e ka bërë pedonale në bilistë ke qef të dalësh në dashkë si kur je në fjalë nuk dallon nga Kosturi, andaj nga Follorina, këtej nga fshatrat, nga këto qytetet greke. Një djalë punëtor pa asnjë të metër. Nuk kupton edhe gjithë populli e do. S'do të thotë që qeveria është ky apo është ai. Më kupton? Për këtë desha dhe e falenderoj shumë atë bashkiakun e bilistit. Mirë, faleminderit. Po, të kujtoj shumë mirë. Për të gjithë. Faleminderit zonjë që u bërë pjesë e këtij emisioni. Kërkoj konfirmim nga regjia, nuk e din nëse kemi kohë për një telefonat. Presim telefonatën e radhës të mbërritur në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Një sekundë, urdo. Alo, përshëndetje. Saranda. Ju përshëndesim gjithë sarandiotë që po na ndiqni. Po, dëgjoj. Po, të dëgjoj vetëm uli pak zërin televizorit. Po, një nga krye bashkiakët. Jo nuk duhet më të kandidoj, por që duhet të kaloj urgjet në siteve tigut për mos bërjen e detyrës dhe për abuzimet kolosale që janë bërë gjatë këtyre viteve në Sarandë. Nuk pranor të takoj asnjë njeri, asnjë qytetare ka bërë bunker me polici shtetë rrethim bashkinë. Nuk pranor të takoj asnjëri në rrugë. Nuk ka asnjë investim mbi era qelbësirë dhe sot që është kulmi sesorit plazhit, vetëm plera ka në 14 anët. E populli thot që po do të takosh, thot ka një klub të veçantë special të saj që më lidhet atje me parene e saj dhe kalojnë orë dhe ditë dhe net të këndshme të gëzuara. Po. E qartë. Ka që i pakënaqur populli i Sarandës që nuk ka ardhur asnjëri ta mbledh me lagje, ta mbledh me blloqe, ta mbledh me pallate dhe të pyes. Ajo është me kryeministrin mund të takohesh, me atë Erion Velin takohesh 13 herë ditë, kurse me këtë valla ishte vështirë. Bile mund të takohesh me kollaj krye bashkiakun e Korfuzit, bisedosh, se sa me krye bashkiakun e Sarandës. Mirë, qartë, zotëri. Urdo. Jo që se meritor thash, por duhet urgjent kontrolli i shtetit dhe të vihet para drejtësisë sepse ka bërë abuzime kolosale në Sarandë. Abuzime kolosale, thash. E qartë. Mirë, zotëri, unë të falenderoj shumë që u bërë pjesë e këtij emisioni, duke të kërkuar ndjes pasi është momenti i reklamave dhe ndoshta të takoj me flasësh më pak se të tjerët, por sigurisht në transmetimet e ditëve të tjera do t'u jap një minutë apo 2 minuta më tepër. Faleminderit, falenderojmë të gjithë ata që na morën në këtë pjesë të parë. Shikues nderuar, është momenti për një hapësirë të shkurtër publicitare. Do të rikthehemi vetëm pas pak, pra pikërisht me fleshin informativ dhe për të vijuar më pas diskutimin së bashku drejt për së drejti në studio. Rikthehemi pas pak. Ndërkohë, shikues nderuar, do të vijmë të jemi sërish së bashku në pjesën e dytë të emisionit Shtypi i ditës dhe ju. Ju kemi njohur shkurtimisht pra me disa prej zhvillimeve kryesore të ditës, ku sigurisht mbetet tejet e rëndësishme pjesa e dytë e intervistës Zylfi Haklajt, motra e 4 vëllezërve të vrarë të Haklajve të Tropojës, të cilët pra kanë bërë një histori në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur, ndërsa sot vjen edhe rrëfimi në një material ekskluziv për Report Televizion dhe shqiptarja.com. Gjithsesi, rikthejmë vëmendjen tek tema e ditës së sotme. Jemi duke folur pikërisht pra për kryebashkiakët e Shqipërisë, a e meritojnë ata të kandidojnë. Mirpresim mendimet nga çdo zonë për të mësuar më tepër se si kanë investuar ata në bashkinë ku ju jetoni. Mirpresim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Nga cila zonë na telefononi, zonjë?
Nga Borizane e Fushkruajs. Nga zona e Fushkruajs. Po, atëherë kryebashkiaku juaj meriton të kandidoj? Ja, sepse kryebashkiaku i Krujs, po? Ata turën 10 rrugaq punësën socialista, 10 rrugaq punësën demokrata, na si votojmë socialista, demokrata, asnjëherë na fot koshën punë fukarit, viç fusin ata fluturin mrapa. Po. Ujrat e zeza, këto ke lagje e gjafet, nuk ka rët kaloj pri erës keqe. Aso ka pastru në i herë që ky kanal poshtë, i vje era me të bovë dek kur kalesh për rrugë tramal. Atëherë, toka që janë da me 7.500 njëshin, unë kam 28 vjetë jem të bonë, si tokën time e kanë tjertë, a tokë shtetë, as i herën për dolim marë nuk e kam, se s'ma napin, edhe taksin ja kam pagujt. Po. Taksin ma marrin, dritat i pagujnë dish në pensionistat, tjertë, as një nuk i pagujnë, i lejnë dritat një gjithë ditën, në pensionistat, turna datëm datë, e sa të marrin pensionet që kemi i pagujmë, sepse vine në i fajkin. Mirë, e qartë zonjë, unë të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni, duke shpresuar për një zgjidhje të problemeve dhe një farë mënyre për një përmirësim të jetesës suaj atje. Do të mirpresim telefonatën e radhës në studio. Përshëndetje, mirë se erdhë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit, nga cila zona telefonon? Nga Tirana. Atëherë, cili është mendimi juaj për temën e sotme? Tema e sotme, ju lutem, i bëjt thirrja asaj ministres shëndetësisë. Manastir Liut? Kam një vit që kam hequr gjoksin edhe kam 4 muaj që i blej ilaçet me lek tumoralet. Edhe ajo dele merret me rrugët e me ato edhe nuk merret me ne shkretave, si kemi gjithë të nëna në Tiranë, që i blejmë ilaçet me lek, edhe nuk do t'ja dihet fare. Në gjithë botën këto ilaçe jipen pa lek, kurimet pa lek, këtu katastrofë me 100.000 lek pension që atë bëjt ki qenona. Si thuati. E rëndësishme është paktën që ndiheni mirë dhe keni kaluar një sfidë, e keni postur një sfidë dhe për këtë ju përgëzoj. Po e kemi kalu më bie, po të na ndihmojë me ilaçet. Çfarë bëjmë? Dhimi është. E kuptoj. Po sidoqoftë, njeriu duhet jetë optimist dhe falendërues në jetë. Faleminderit. Mirë të qofshim, faleminderit që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat me ne. Do të mirpresim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Me sa duket ka probleme telefonata, por do të presim një tjetër komunikim të drejt për drejt në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj zotëri që bërë pjesë e emisionit. Çfarë mendimi keni për temën sot? Mendimi për temën është, a meriton të rikandidojë për 2019 në kryebashkiaku aktuali zonës. Për mendimin tonë, aktuali që sot drejton që nga 2015 nuk e meriton më. Pasi 3 vjetë tha asnjë gjë, asnjë punë nuk ka kryer ose nuk ka dashur të kryej, por sidomos në zonat e thella, se sot nuk është vetëm bashki, por sot është rresi gjithë në hapësirat jashtë qytetit, asnjë lloj vëmendje, asnjë qindarte investim nga bashkia. Çdo gjë është në mëshirë të fatit. Ujë hiç, rrugë hiç, shërbim shëndetësor hiç, çdo gjë hiç. Do më thënë, kryetari aktual nuk e meriton. Flas për kryetarin aktual të qytetit të Pogradecit. Në fakt, Pogradeci është një zonë mjaft e bukur që vetëm me turizëm kam përshtypjen se mund të nxjerrte, duhet të nxjerrte besoj të ardhurat mjaftueshme. Duhet të nxjerrte edhe do të nxjerrte, por faktikisht turizmi po si shërbeve, po si krijove kushte. Sigurisht kjo është kryesorja. Po se bere gjithë vjetor, jo vetëm 2 muajt e verës, 2 muajt e verës nuk e çbën. Pogradeci mund të afrojë edhe në dimër. Sigurisht. Kur s'ke infrastrukturë, kur s'ke asgjë,
Si mund të vej një turist të azim në varret e Selcës, janë monumentale të lashtësisë. Si mund të vej në pika turistike të Shenmarenës, kur infrastruktura është zero. Si mund të vesh në Guri Kamjes, një vend i bukur historik. Asgjë. Pogradeci vetëm diçka që ka që nga Lini e deri në Tushemish Bolorek. Edhe këtu janë investimet pushtetit qendror. Pushteti lokal si e pas një lloj. Qyteti brenda për brenda noton në pisleqe me përjashtim pak që është në dorë vetëm bregu liqenor. Mirë, qartë zotri, unë të falenderoj shumë që bëre pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne, sigurisht zona të ndryshme si që janë Shkodra, si që kemi diskutuar më herët, apo edhe Pogradeci, të cilët përveç atyre të ardhurave pra që mblidhen nga taksa, kanë shumë mundësi për të mbledhur të ardhura edhe nga turizmi për shkak të resurseve të mrekullueshme natyrore që ofrojnë. Do të presim telefonatën e radhës të mboritur në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë kam dy probleme do ngre. E para, kam një vërejtje dhe një propozim. Po. Presidenti Republikës u bën gati një vit që nuk dekreton kryetarin e Shqikut. Përderisa kryetari i këtij shteti nuk zbadon kushtetshmërinë në kohë, shpresim ne se do na bëj të mirë ky. Prandaj kërkoj që Kuvendi Popullor ta studioj këtë dhe ka mendimin më mirë ta shkarkoj. Për gjithë pengesat e tjera, po në veçanti edhe për këtë. E dyta, problemi dytë e kam me presidentin Amerikan, i cili në deklaratën e tij ka thënë: populli shqiptar është i fortë, i egër dhe mund të shpallë luftën e tretë botërore. Po, është i fortë se ka në gen shqiptari. Është i egër ndaj padrejtësive, por nuk kur s'ka qenë agresor. Agresor kanë qenë të tjerë ndenesh, ashtu si dhe vetë Amerikanët, që mbas lirimit, në 40 vjet, çfarë nuk kanë bërë për të përmbysur pushtetin popullor me dhunë, dhe jo në mënyrë të ligjshme. Në kundërshtim me gjithë rregullat ndërkombëtare, për kujdesingët, për mercenarët, të cilët duhet të ndëshkoheshin kudo që ishin, Amerika i mblodhi dhe i drejtoi kundër nesh. Si mund të ishin neve të mos ishin të egën ndaj këtyre? Po koha vërtetoi atë që kishte zot vendi dhe i tregoi vendin për gjithë kohën, pavarësisht se çflitet edhe çfarë pretendohet sot. Shqipëria ka qenë, është e do të mbetet një popull i fortë. Faleminderit zotëri që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne për temën e ditës, në fakt edhe për disa mendime dhe diskutime të tjera, nëse për presidentin e Shqipërisë ka një farë mënyre, ka mundësi që ta marrë atë këshillën apo kritikën tuaj, besoj se është e pamundur për presidentin amerikan Donald Trump, gjithsesi vlen që vendat me ne. Mirpresim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit zonë që bërë pjesë e emisionit, nga cila zona telefononi? Nga Hasi. Ju përshëndesim të gjithëve që po na ndiqni nga Hasi. Atëherë, cili është mendimi i juaj? Bashkia e Hasit, si ka ecur kryetari, punimet, ka bërë investime? Ka bërë investime, po jo dhe aq sa duhet, i ka bërë investimet që nuk vlen asnjë fare. Ka pronë që 3 herë vjen shatin tem ujësielëse dhe ujë skena. Po. Veç me pusa. Veç i ka bërë investimet për milion rrugëve dhe për me marrë lekin me shninë dhe vetën. Po. Nuk ka bërë investime sa duhet. Cilat janë disa prej problemeve që vuani ju, po themi? Po ujësielë, kanali, ujë vadec, nuk është në parametrat të duhur. Në janë. Taj ka fillu të bo vila, ta që për 3 vjetë të banë vilën, po ne se punojmë të një jetë, nësë në bojmë asë një kasollë, baktish, që është kjo punë? Mirë, e qartë zonjë, të falenderoj, në fakt kjo është paradoksi shqiptar, gjithmonë kanë
ata që, sepse në një farë mënyre për ata që zgjedhen janë shërbëtorët e popullit, por që në fakt shqiptari popullit ai s'fol me popullin fare, ma. Ndodhe kundërta pra, këtë po them. Ndodhe kundërta, kthehet populli në shërbyes të atyre që ka zgjedhur. Gjithsesi, të falenderoj që na ndoqe, përshëndesim gjithë hasianët që janë duke na ndjekur në këto momente. Mirpresim një tjetër telefonat. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Duket se kemi probleme vetëm pak qaste, ndërsa shikues nderuar, pra ju kujtoj se jemi që prej orës 6:30 për të diskutuar për këtë çështje. Përshëndetje. Përshëndetje, Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Edhe juve ju faleminderit që po na dëgjoni. Jam një banor i zonës Buzit të Pelen. Po. Me që ke dhënë këtë temë sot do të them që ai kryetari i bashkisë me Mali, po. Nuk e meriton të kandidoj prapë. Po. Sepse në ato rrugët e aty fshatat urale, ai nuk i njeh njerëz si hartë ato, jo që të kandidoj, përse s'ka hedhë një makinë zhavor në ato rrugë. Po të shkosh në Selske Madhe, pa lef Selske Vogël më larg akoma, të vish në bus vetëm me çat temun me tank, se me makinat vogla nuk shkon dot, as me fugona s'shkon dot. Rruga nacionale pasaj që i bie Berat për meta është punë e qeverisë ajo, se e ka lënë harres, dhe ke edhe fshatat nga Izvori në Arabies vetë do të kurre, Zhabokika, Ardhe Madhe, Shalci, Ardhe Vogël, Kurte, Kolema, ai nuk i njeh gjeografikisht, jo që të ke thellë makinë zhavor në ato rrugë. Prandaj nuk e meriton të kandidoj me. Ai s'ka para qytetin me Maliat, jo për fshatrat. Mirë, e qartë zotëri, unë të falenderoj që u bërë pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne për këtë ditë të enjte. Do të mirëpresim një tjetër telefonat të mbërritur në këtë momente në studio. Përshëndetje, mirë se erdhë. Përshëndetje. Zonjë, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Po, jashtë nga... Nga cila zonë na telefononi? Nga Kamza. Nga Kamza. Gjelal Mziu? Po. Duhet kandidoj? Po, nuk se meriton, nuk për mendimin tim nuk meriton që t'jetë kryetar bashkie. E kupton. Se ai hec me parti, për shembull Parti Socialiste e ka dhënë të gjithë kanalizimet, i ka dhënë pa bërë. Unë ju lutem, si gazetar, dhe ju jap numin e telefonit, edhe të vini aty ku jetojmë 300 banor. Me një kanal të unje vëzëza, që vinë nga Batoria, nga shkollat e institutit, vinë para godinës numër 7. Po. Do t'jap numrin e telefonit, ju lutem që të komunikojmë bashkë dhe të shkojmë aty në shtëpia. Mirë, e qartë. Do të komunikojmë zonjë dhe sigurisht që do të ofrojmë ndihmën tonë që kemi mundësi për ta zgjidhur dhe për ta pasqyruar këtë problem. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ai nuk e meriton, sepse ai nuk ka bërë asgjë, ka bërë vetëm aty ku janë demokratë. Ndryshimet janë për tokë, ujti nuk është në disa zona nuk ka ujë fare, dhe me thënë që për mendimin tim nuk e meriton që jetë kryetar bashkie. Unë them. Mirë. Si unë janë 3 qerek të kantës. E qartë zonjë, të falenderoj shumë që bërë pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Sigurisht vlen gjithmonë mendimi i qytetarëve që e prekin realitetin, i prekin investimet, sigurisht siç vuajnë edhe mungesën e tyre. Një tjetër telefonues, një tjetër komunikim në studio në këtë momente kam bërritur. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Mirëmëngjes. Doja të thosha për mënyrën e zgjedhjes së kryebashkiakëve. Që populli nuk pyetet. Mirë është që këta të zgjidhen me mendimin e popullit, do me thënë të ketë 2-3 alternativa, jo një, për shembull, sakton këto partitë e mëdha socialiste, për shembull, një alternativë. Është mirë që të jepen 2-3 alternativa që populli të seleksionojë më të mirin. Po. Edhe kjo do të ishte një nga metodat më të mira që bëjnë edhe bota perëndimore. Pra të mos zgjedh partia kandidatin, por ta zgjedh populli. Kjo është mënyra që ta zgjedh populli. Duke i dhënë 3 alternativa, atëherë populli do zgjedh më të mirin. Kur i jep një ti, laj thaj, ai s'ka ç'a bën. Do votoj atë që do partia, do thoj. E dyta, problemi i dytë ishte kjo që këta ka nevojë, për mendimin tim, këta që kanë qenë kryebashkiak duhet kalojnë në veting, njësoj si kalojnë gjykatësit, prokurorët,
sepse bëjnë atë korrupsionin e madh në bashki dhe ikin në drejtim paditur. Pastaj dhe nuk I gjejnë dot. Siç iku kryeprokurori që do gjykonte shpëtim gjikën që ishte në Vlorë, ku ishte paraardhësi domethënë. Bëri shpëtimi, mbrodhi sa kohë nëpër këto spitale dhe gjykarat dhe se ku qemi gjikundi, domethënë kalojnë në heshtje gjërat. Ktu mendoj që domethënë dhe shteti duhet jetë më ekzigjent në këto probleme, edhe më serioz. Domethënë nëse ikën në Adriatiku dhe nuk e si se ka dot shteti se ku është Adriatiku, nëse ka bërë gabime, nëse ka bërë korrupsion. Shteti ka gjitha mundësitë që t'i gjej. Apo ky gjika I Vlorës që bëri tërë ato peripeci, kaloi tërë ato peripeci dhe doli pa lagur. Kur ka bërë tërë ato probleme shqetësime gjikacion qytetarëve vlonjat. Pra duhet kaloj në veting dhe këta, domethënë mendimi im është që edhe ish kryebashkiakët duhet kalojnë në ashtu. Bile mirë është kalojnë dhe këta që do vinë, por minimalisht paktën të kalojnë ata që kanë kryebashkiakët. Dorë taksat e popullit. Urdhë? Duhet kalojnë ata po them që kanë patur në dorë taksat e popullit. Po, sepse mbase keni dëgjuar që u përfoli kaq shumë në Vlorë ish kryebashkiaku. Do me thënë, ndryti dhe të mendosh që ai ndryti një 3 legislatura, ka bërë çuditëra në këtë qytetin tonë. Dhe vërë më tani iku pa lagur, do me thënë, kështu kaloi pa lagur dhe kryeprokurori, kalojnë dhe të tjerët, do me thënë, drejtësia nuk veten në vend. Populli gjithmonë I vuan problemet dhe nuk zgjidhen hallet e tjera. Dhe gjithmonë del populli I laguri, po. Po. Mendimi im, kjo ishte kjo, edhe për drejtësinë do të thoshja, edhe për qeveritarët, edhe me që ishte në prag të kodit zgjedhor, nuk e di e vendosa se vendosa të kodit zgjedhor. Duhet I zgjedh popullit gjitha gjërat, po si zgjodhi populli, po u zgjodhen nga individ veçantë parlamentarë, që të themun qeveritarët, po s'kaluan në një lloj site, sidomos në kushtet e Shqipërisë, që cilësohet për korrupsion të lartë. Është e kohë, do kemi deputet me probleme kriminale, do kemi deputet të korruptuar, përsëri do vazhdoj kjo histori, prandaj duhet kaloj në sitën e popullit. Po s'kaluan me anë të zgjedhje demokratike me emër mbi emër në popull deri te presidenti. Për Shqipërinë është tepër e domosdoshme. Mirë, faleminderit zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove dhe ndave mendimin me ne në këtë mëngjes të ditës së njëjtë 19 korrik 2018, mirëpresim të tjera telefonatat të mbërritura, duhet jemi diku te 2 telefonatat e fundit para se të ndahemi, që të përcaktojmë edhe minutazhin për të gjithë telefonuesit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ju përshëndet. Zotëri, faleminderit që u bërë pjesë, nga cila zona telefononi? Unë do flas për zonë ku jam. Vetëm të lutem ngrije pak zërin sepse të dëgjoj vështirë në studio. Asë një investim nuk po presim nga kryeministri Edi Rama. Po. Nuk e di pse. Sa do ka folur zoti Spiro. Po. Ne jemi në Drobuli. Drobuli poshtëm. Asë dhe një investim për disa rregullime të rrugëve, janë 1, 2, 3 ora. Si në Dropull të Shqipërt edhe në zonën e Shkëpis. Po? Dhe asë dhe një investim, asë një. Nuk e di. Po? Si duket se ka qeverin të majtë, Dropulli e ka bashkëja e djathtë, dhe ja këto janë kundër vajtje, kundër veprimet që po bëjnë. Kështu që Edi Rama vetëm investon në Tiranë. E mori Erion Veliajn nga Gjirokastra, e hoqi këtea, që e votoi Gjirokastra, iku e la Gjirokastra në mes, iku në Tiranë, tani dëgjojmë labdorojnë ata ndea, se që bënë. Na duhet neve Tirana, se që bënë Tirana atje. Neve na duhet këtea, që jemi me kufirin me Grekin. Ja këto janë që shtjetë. Se dikejnë pralat e Edi Rama. Edi Rama nuk në Dropull njerë mos të shkelli mua se dhe njerë se nuk merë asë gjithë Dropulli I poshtëm dhe I Sipërt. Nuk voton më, s'ka votuar, s'voton më parti
këtë e diram iq. Letë mos presim në investime, nuk kemi nevojë për investime. Mirë. Në qartë zotri, unë të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni dhe që ndave sigurisht mendimin me ne në lidhje me ato se çfarë është duke ndodhur. Në fakt ke pak të drejtë në pjesën kur thua që më duhet mua për Tiranën, kur unë po themi jetoj në Shkodër, jetoj në Korçë, sigurisht secili duhet të flasë për zonën ku jeton dhe për atë që e prekin në komunitet. Mirë, presim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Nga cila zona telefononi? Unë flas nga Durrësi. Nga Durrësi. Pra, një kandidim ose rikandidim tjetër të Vangjushdakos, si e shikoni? Do thosha që pse mos kandidoj. Gjatë gjithë viteve që ka qenë kryetar bashkia, nuk jemi refuzuar kur ndonjëherë në kafe, në lokal, në rrugë, në zyra, edhe kur s'ka pritje, edhe kur ka pritje me një kënaqësi na pret dhe me mirësjellje. Po. E dyta, e kam ndryshuar Durrësin në një përqindje të jashtëzakonshme. Duhet të vetëm rruga që është bërë pranë portit, ku ishe të gjithë e kurullat gjatë 20 vjetëve, 10-18 vjetëve, se ka 10 vjetë vetaj. Ishte një qerdhe e madhe, pisliku, prostitucioni. Rrugët janë të rregulluara, pasërtia është rregulluar, sheshet, po të gjitha. Do thoni juve, ka dhe shumë probleme të tjera. Por nuk po shikojmë që të bëj pushim, nuk po shikojmë që ri. Po puna vazhdon në mënyrë të vazhdueshme. Cilat janë disa prej problemeve ose investimeve që ju i kërkoni të paktën në mandatin tjetër nëse këto mandat realizohen? Unë dua që ajo velira që ka fituar, me të cilën është ndeshur dhe ka disa probleme, të përfundoj se është një gjë e bukur, që dhe ky brezi jon, të lëri për ata që do të vinë 100 vjet të mrapa, ashtu siç janë antikitetet, ato të ruhen, sepse u zbuluan, sepse u hap ajo. Se po mos ishte problem, mos ishte ndërtuar velira, ajo nuk do të ishte hapur. Dhe duam që ajo të përfundoj dhe të vazhdoj vetëm me pledhat që është problemi, që është investimi madh shtetëror, dhe të cilun u mor vendimi që në 19-ën fillon të rregullohet. Por duhet të dimë dhe diçka tjetër. Që ne qytetarët duhet jemi të përgjegjshëm se ku i hedhim dhe si e bëjmë qytetin tonë. Plazhi pastrohet çdo ditë që komplera hethun, e tha ai. Prandaj duhet jemi të përgjegjshëm në këtë drejtim. Mirë. Dhe tek janë zona sepse në Durrësi duhet ta dini dhe një gjë gazetar. Se ju jeni sunim, duhet të dini që në zona Matan nuk ka qenë populluar, ka qenë një kënet, ka qenë një zonë e lënë mënjan, por me ndërtimin e këtyre të karburantëve që u bën në kohën e Partisë Demokratike, u popullua dhe duhet të kemi një çik durim sa të rregullohen gjërat. E qartë, zonjë. Unë të falenderoj shumë që bëre pjesë e emisionit. Jemi në limitet kohore para se ta mbyllim. Falenderojmë të gjithë ata që na ndoqët. Shkurtimisht për të disa prej problemeve kryesore janë mungesa e investimeve në fshatra dhe përqendrimi i fondeve vetëm në qytete. Një pjesë e kryebashkiakëve duhet që të rikandidojnë sipas telefonuesve, ndërsa një pjesë tjetër jo. Bashkë të ndajemi këtu. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.